Tirana sot është një qytet shumë herë më i madh, jo vetëm në gjeografinë e vet, por edhe në numrin e banorëve. Dhe fotografimi bërë nga studioja është një fotografim shumë real një Tirane sot heterogjene dhe komplekse. Pse themi kështu? Tirana sot është një qytet urban, por Tirana sot është edhe një vend rural. Tirana sot është një vend bujqësor, por është edhe një vend blegtoral. Tirana sot është në zhvillimin e vet industrial, por dhe në zhvillimin e vet artizanal. Tirana sot është një vend historik, por është edhe një zhvillim modern. Tirana sot është një qytet multikulturor, është një qytet disa dialektor, është një qytet multifetar. Tirana sot është më shumë se asnjëherë tjetër në zhvillimin e vet historik, qendra e shqiptarëve dhe shqiptarisë brenda dhe jashtë kufive të shtetit shqiptar. Dhe pikërisht ky diversitet kërkonte një plan të mençur që të mund të ruaj vlerat e trashëguara dhe të zhvillojë dhe të rijetësojë vlerat të tjera dhe të reja. Ky plan realizon një model të ri zhvillimi, duke mundësuar harmonizimin e hapësirave me karakteristika të ndryshme gjeografike dhe social-ekonomike të zonave të banimit, të zonave ekonomike, të zonave industriale, të zonave të shërbimit, të atyre me karakter bujqësor, blegtoral, si dhe zonave me vlera të mëdha natyrore dhe turistike. Plani Tirana 030 do ta shohë Tiranën një qytet disa qendrash, një qytet më të akseksueshëm, një qytet më biodiovers, me një fizionomi shumë mesdhetare, me zhvillim industrial dhe artizanal, një qytet që mbart ende gjurmët e të famshmes Via Egnatia, të ndërtuar në kohën e perandorisë romake dhe për fat është futur në zonën e Tiranës sepse i përkiste fshatrave. Pra, Tirana dikur, pjesë e Tiranës ku dhe disa qytete të tjera ishte pikërisht ajo që kërkohet të bëhet një urë lidhse midis perëndimit dhe lindjes, kur lidhte këtu dhe në para erës tonë dy kryeqytetet e perëndimit Romën dhe Konstantinopolën. Kështu që Tirana sot është një qytet ku ka një harmoni fantastike fetare dhe pikërisht kjo do të shërbente për të kontribuar në tolerancën, në mirëkuptimin dhe në bashkëjetesën paqësore në rajonte më gjerë, një qytet gëlues 365 ditë të vitit. Tirana sot ka vetëm një qendër, që është dhe nyja kryesore e qytetit, ku janë të përqendruara institucionet administrative, institucionet kulturore, ato disa institucione universitare, sheshi apo bulevardi kryesor. Por Tirana e sot me territorialisht është shumë herë më e madhe, 25 herë më e madhe, është pikërisht nuk është më Tirana e djeshme, duke i dhënë kësaj një tjetër biodiversitet, një qytet heterogjen me një kombinim shumë zhvillimor të disa fushave industriale, blegtorale, bujqësore, kulturore, folklorike, turistike, historike e tjerë. 6 epiqendrat e reja dinamikës, siç pata rastin që t'i dëgjonim edhe nga kryetari i bashkisë, do të përbëjnë edhe zonat periferike urbane, të cilat do shërbejnë si nyje të strukturave të reja policentrike, lehtësisht të aksesueshme për banorët e zonës urbane, por dhe zonave rurale përreth. Secila nga këto zona, për vetë biodiversitetin që paraqesin, do të zhvillohen në harmoni me burimet dhe pasuritë që secila prej tyre ofron. Pra Tirana 030 do të jetë një qytet me 6 qytete të mini qytetet mirëfillta, me identitete të ndryshme, por që do të lidhen midis tyre me qëllim të kalimin e fenomeneve të izolimit dhe të krijimit të getove që për fat keq sot kështu është. Ajo që bie në sy, padashur për të hyrë në specifika të cilat studioja e huaj, por edhe punonjësit e bashkisë dhe këtu gjej rastin për t'i falenderuar për të gjitha shpjegimet dhe sqarimet që ne na kanë dhënë qoftë në dëgjesat publike, por edhe dje në komision, dhe ajo që mua më erdhi keq është se në komisionin e arsimit nuk pati asnjë prani nga opozita, gjë që tregon se nuk ka një dashamirësi për të pranuar një fakt, por edhe për të falenderuar për punën që është bërë, sepse çdo punë që bëhet duhet falenderohet, çdo punë që bëhet ka dhe ajo të metat e veta, por duhet jemi shumë dashamirës për të kuptuar rëndësinë e madhe që ka plani i zhvillimit të qytetit. Dhe ajo që bie në sy është koncepti i shkollave të hapura, një koncept shumë modern për të shfrytzuar maksimalisht si hapësira të hapura publike pikërisht të mjediset e shkollave.
Shkolla nuk është thjesht një institucion arsimor, shkolla është një institucion edukativ dhe këtë plani e thekson fuqishëm, ku përveç arsimimit të fëmijëve, duhet të edukohen dhe qytetarët e ardhshëm. Hapja dhe shfrytëzimi i mjediseve të shkollave ndaj komunitetit 24 orë në 24 do të sjellë më pranë komunitetin me shkollën, do të ndërgjegjësojë qytetarët për vlerat që ka shkolla. Shkollat e hapura do të jenë një mundësi më e mirë për fëmijët, të rinj të reja që të zhvillojnë aktivitete të ndryshme, jo vetëm dhe thjesht në kuadër të mësimit, por dhe aktivitete kulturore, sportive. Komuniteti vetë të marrë pjesë në këto aktivitete, por dhe në aktivitete që i takojnë vetë komunitetit. Shkollat e hapura do të jenë bërthama e policentrizmit, pasi shkollat do të fillojnë dhe të ndjekin modelin e re të policentrizmit, dhe kjo është shumë e rëndësishme, pikërisht për t'i dhënë rëndësinë që ka shkolla dhe mjedisi i shkollës në zhvillimin e Tiranës, Tiranës 030, dhe kjo është një iniciativë për t'u përshëndetur, pasi ky zhvillim policentrik fillon pikërisht me shkollat, të cilat kanë një trend për të ndërtuar dhe për t'i paraprirë zhvillimit në vazhdimsi të projektit të Tiranës, dhe nëse ky do të jetë një proces i suksesshëm, kemi përfituar një mundësi të re të qytetarëve për qytetin e tyre, një qytet që zhvillohet me qytetarë të mirë edukuar. Plani i ri i zhvillimit të Tiranës jep mundësi shumë të mëdha për të rinjt, sepse po ndërtojmë një qytet jo për sot, por po ndërtojmë një qytet për të nesërmen, dhe kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar në zhvillimin dhe në trendin që ka qyteti i Tiranës, në zhvillimin demografik, në zhvillimin ekonomik, por sidomos në konceptin e një qyteti që do t'i shërbejë qytetarëve, dhe në konceptin e një qyteti ku të gjithë qytetarët, por sidomos brezi i ri të gjejë vetveten në mënyrë që të ndërtojmë Tiranën e së ardhmes. Pa dashur për të hyrë në element të tjerë, të cilët besoj se kolegët e tjerë të cilët janë në profesionet e tyre, unë e mbështes pas një dorezë këtë plan të ri të qytetit, dhe sidomos konceptin e policentrizmit dhe konceptin e shkollave si hapësira të hapura publike. Është një koncept shumë modern, është një koncept mjaft i ri, të cilat sot unë kam pasur mundësinë që të ndjek edhe kryetarin e bashkisë në disa nga hapja dhe ndërtimi i shkollave të reja, ku vërtet që sot janë futur konceptet e shkollës komunitare. Duke ju falenderuar për vëmendjen, pavarësisht kakofonisë që u bë, por aty ku ka debat ka gjithmonë zhvillim, kështu që edhe të mirëpresim dhe debatet nga kolegët tanë të opozitës, pasi gjithmonë do të jetë në të mirë të asaj që ne mund të ofrojmë për qytetin e Tiranës. Besoj se do kemi rastin përsëri të komunikojmë në vazhdimsi. Faleminderit. Faleminderit Suzana Guxholli nga opozita. Keni emrin në listë për të folur apo? Ma kanë sjellë për planin, keni emrin në listë. Mateo Spao? Po. Faleminderit. Në fakt, shqetësimi im pikërisht për çështjen e transparencës vinte nga fakti se pavarësisht se shton që janë bërë shumë dëgjesa, në fakt çdo individ ka të drejtën të shikojë se çfarë është bërë në planin e Tiranës përse i përket elementeve të ndryshme që kanë të bëjnë me të. Vetë kryetari i bashkisë, ish kryetari i bashkisë Edi Rama, në planin urbanistik që donte ta aprovonte, e la për 45 ditë në sheshin Skënderbej që gjithë ta shikonin. Ish kryetari i bashkisë Basha ka bërë 73 takime publike. Për këtë arsye, pikërisht sepse edhe një pjesë e shumicës ka kërkuar më shumë hapësirë, më shumë kohë për pyetje, për ta parë këtë plan, për këtë arsye edhe ne po kërkojmë sot që mos të shkelet ligji, sepse duhet na ishte dhënë 30 ditë më parë. Ai disku, ajo CD-ja që na u dha 2 ditë më parë dhe që ka më shumë se 4000 faqe, për të cilët ne presupozohet që ta kemi analizuar me imtësi, gjë e pamundur. Tani, çështja është që për të gjithave ky plan urbanistik nuk jep zgjidhje një çështje shumë të rëndësishme që është uji i pishëm. Dhe në vitin 2030 nuk është e sqaruar nëse për gjithë banorët e Tiranës do të kenë ujin të pishëm 24 orë apo jo. Apo do vazhdojnë të mbajnë akoma botet në çatit e tyre ose depozita. Në krau tjetër,
numri makinave në Shqipëri, ashtu si në Tiranë, për 13 vitet e ardhshme së paku do të dyfishohet. Unë nuk them që do të kapim një mesatare europiane, por së paku do të dyfishohet. Sot në Tiranë ka 180 makina për çdo 1000 banor, do bën 350, 360. Si i përgjigjemi këtij ndryshimi? Themi që do të zvoglojmë numrin e korsive, sepse do ketë korsi të dedikuara për autobuzët, shumë mirë, por duhet zgjeruar numri i korsive. Provoni pak të imagjinoni sot me këto makina që kemi sot, se çfarë ndodh në orarin e trafikut në Tiranë. Dhe tani imagjinoni po këto rrugë që kemi me një korsi më pak për makinat. Ndërkohë që dim shumë mirë cila është gjendja e transportit publik dhe të autobuseve në Tiranë, cila është situata për sa i përket punktualitetit e kështu me radhë. Kemi një unazël të vogël, sapo ndërtuar, ku na shton që ajo ka përfunduar. Mua nuk më duket. Nuk më duket sepse kemi një situatë këtu para derës së bashkisë, ku kjo i thënë unaz ka 2 korsi, ka 4 korsi prapa Muzeut Kombëtar, 3 korsi prapa Bankës Shqipërisë. Vetëm kjo nuk është unaz. Kemi një trafik të vazhdueshëm që qëndron para derës së bashkisë. Nuk mundet të jetë kjo vepër përfundimtare, siç e parashikon dhe vetë ky plan urbanistik. Nuk është kjo unaz. Krau tjetër, kemi situata ku nga krau terminalet, terminali multimodal që është vënë Minjan, nga ana tjetër është thënë që do të ndërtohen terminale të reja. Terminale që ende sot nuk dim nivelin e transparencës për sa i përket financimit, për sa i përket ndërtimit, për sa i përket afatit dhe modaliteteve. Kush do t'i japi lekët? Eci më tej, ky plan urbanistik ose plan urbanistik në vetvete duhet bërë për qytetin e Tiranës, por ende pavarësisht se deri më sot nuk është aprovuar, kjo bashki ka ndryrë në sheshin Skënderbej, duke mbyllur trafikun dhe duke bërë punime nga e para. Pavarësisht se ky plan urbanistik nuk është aprovuar, është ndërhyrë në stadiumin Qemal Stafa, i cili është shkatruar tërësisht. Pavarësisht se ky plan urbanistik i ri nuk është aprovuar, është ndërhyrë te parku i liçenit. E në vende të tjera. Këtu mungon dimensioni njeri. Dhe nga krau tjetër, kemi një sër çështjesh që nuk janë të sqaruar as pak, që lidhen edhe me buxhetin, sepse kjo bashki nga ky plan urbanistik që do aprovoj parashikon që vetëm vitin e ardhshëm të marrim më shumë se 20 milion euro taksa nga ndërtimet e reja. Kjo gjë do të thotë që të ndërtojnë së paku vetëm në vitin e ardhshëm 50 deri në 60 kulla ose pallate 10 katëshe. Qytetarët e Tiranës duan sot të dinë çfarë do të bëhet me zonën ose me territorin sot park prapa Pallatit të Kulturës, do ndërtohet apo nuk do ndërtohet aty. Duan të dinë zonën që është kryqëzim midis rrugës Durrësit dhe rrugës Kavajës, sot bosh, do ndërtohet apo jo aty. Duan të dinë zonën pas stadiumit Qemal Stafa me këtë plan urbanistik, që ishte fushë stërvitore, një nga zonat më të rëndësishme të Tiranës më cilësore. Çfarë do bëhet? Do shkatrohet dhe ajo, do ndërtohet aty apo jo? E shumë zonat të tjera. Për mos të harruar, fundit po jo nga rëndësia. Zona që është në krah me selinë e policisë bashkiake, sot park. Do ruhet ky park apo do ndërtohet aty? Pra, janë një sër çështjesh dhe pyetjesh që unë po jo vendos këtu, dhe po jo vendos pikërisht për faktin sepse përshtypja jonë është që ky plan po kërkohet që të aprovohet një orë më parë për të fshehur thjesht dhe vetëm dhënien e lejeve të ndërtimit. Tjetër, mungon një analizë tërësore ekonomike të këtij plani. Unë nuk pretendoj që ju sot të keni një kostifikim të saktë për 13 vitet e ardhshme, për gjitha veprat publike. Por absolutisht duhet patur një ide e sa do kushtoj veprat që këtu propozohen. Kush do t'i ndërtoj ato? Në cilën kohë do ndërtohen? Kur do të fillojnë? Kjo mungon. Jo vetëm, por thuhet që qyteti do të rritet vertikalisht, pra do të kemi ndërtime të larta dhe rritje të dëndësisë në qendër, jo në zona periferike. Pra Tirana nuk do të zgjerohet për të
ullur nivelin e trafikut, por do të rritet dëndësia e saj. Pra, kushton tha pak më parë kryetari i bashkisë 4 herë më shumë të japësh një shërbim. Por të banosh në një zonë me intensitet jo të lartë ndërtimi, do të thotë të kesh 4 herë, për mos të thënë 40 herë një cilësi jetese më të lartë. Dhe mos të banosh në pallate shumë katëshe me distancë 1 metër njëri nga tjetri. Pra, po, Tirana duhet zgjeruar. Po, ka nevojë për ndërtime të reja, por jo në qendrën e qytetit. Në qendrën e qytetit ka nevojë për më shumë infrastrukturë dhe jo vetëm në qendrën e qytetit. Shumë janë çështjet dhe një çështje tjetër ka lidhje edhe me shkollat. Absolutisht jemi në favor të ndërtimit të shkollave të reja. Absolutisht jemi në favor të ndërtimit të infrastrukturës arsimore, por edhe këtu çështja është se si do ndërtohen ato. Po merren sot taksa nga qytetarët e Tiranës dhe thuhet që do t'i ndërtoj pastaj privati. Po taksat ku shkojnë? Edhe kjo mungesë totale të transparencës. Pra, element tjetër, thuhet që nuk leverdis të ndërtosh tram në Tiranë, edhe me këtë plan urbanistik, sepse ai është shumë i kushtueshëm. Ndërkohë që aftësia shpenzuese e qytetarëve të Tiranës me një rritje ekonomike shumë normale, së paku do të dyfishohet në 13 vitet e ardhshme. Kjo gjë do të thotë që qytetarët e Tiranës brenda vitit 2030 do ta kenë më se të mundur që të paguajnë biletën e një trami, i cili do të bënte vërtet shumë punë. Ndërkohë që sot ne kemi një plan i cili natyrisht nuk përfshin metropolitanën toksore sepse është jashtë mundësive të shpenzimit që Shqipëria ka. Por nuk përfshin as linja mbi tokë. Pra, rasti tramit. Çfarë ngelet? Ngelet e autobuzat, ku jemi dhe sot. Dhe ku dihet se sa qytetarët e Tiranës i pëlqejnë ose nuk i pëlqejnë. Sepse trafiku që shikojmë ditë për ditë është një dëshmi e qartë të kësaj çështje. Pra, të shumta janë çështjet. Tjetër element që mundet lidhet me faktin e terminalit multimodal, që këtu në thelb nuk është përfshirë, por janë përfshirë asgjë më shumë se ca parkingje autobuzash. Jo pika qendrore kur kemi një multimodalitet, që do të thotë taksi, automjete, autobuza, tren, të gjitha të integruara për të hyrë dhe për të dalë nga qyteti. Pra, aksesibiliteti në Tiranë nuk përmirësohet, nuk rritet. Nuk rritet sepse nuk kemi as aeroporte të reja, as rrugë të reja që dalin nga qyteti, as rrugë të zgjeruara në këtë thelb. Dhe nga krau tjetër, unaza në ndërtim aktuale e Tiranës është vetëm gjysma e totales. Nuk thuhet se kur do ndërtohet pjesa tjetër, nëse do ndërtohet pjesa tjetër apo jo. Pra, mua më është dashur që të shikoj nga pikpamja ekonomike këtë projekt plan urbanistik. Dhe çfarë vjet re është mungesa totale e shifrave, mungesa totale e kostove. Gjë që një plan vendor duhet ta ketë. Që të dallojmë ëndrat nga realiteti. Folet pak më parë nga përpyllin orbital. Tani, unë nuk jam dakord që të abuzohet në këtë mënyrë, sepse jam shumë dakord të mbyllen 2 milion pemë. Por, kujdes, sepse këto 2 milion pemë janë për periferinë e Tiranës. Edhe sot në Bërzhit, në Dajt, ka pemë të mbjella. Po qytetarëve të Tiranës nuk intereson të ketë pemë të mbjella në Bërzhit e në Dajt. Intereson të kemë pemë të mbjella në lagjet e tyre, të ketë hapësira për parqe në lagjet e tyre. Sepse është shumë e thjeshtë të thuash që do pyllëzoj zonën e Dajtit kur aty pemë ka. Pra, në vetvete, projekti nuk është negativ, por është tërësisht qesharak në raport me nevojat që kanë qytetarët e Tiranës në lagjet e tyre. Dhe si pasojë, unë besoj se e gjithë kjo Të lutem, mos lërini kushtet këshilltar. është abuzive. Të lutem. Besoj se çfarë kemi konkretisht, sepse edhe kryetari i bashkisë pak më para tha që ky pyll do bëhet në 15 vjet. Në 15 vjet. Kurse lejet e ndërtimit që në vitin e ardhshëm do të jenë më shumë se 60 kulla dhe më shumë se 20 milion euro të argëtuara nga bashkia. Pra, çfarë kemi me siguri do të jetë me 10 kulla dhe çfarë
do të kemi në ëndra, do të jetë një pyll. Faleminderit. Faleminderit Mateo. Po, në listë, po, Shezai Rokaj. Faleminderit. Qëndrimi i im dhe i grupit që unë përfaqësoj në këtë këshill kushtëzohet nga një filozofi e cila vë në bazë të vëmendjes dy elemente bazë. I pari ka të bëjë me sensibilitetin e qytetarit, i cili preket drejt për së drejti nga çdo ndryshim, dhe i dyti ka të bëjë me ekspertizën që vjen nga grupet e interesit. Natyrisht, bashkia ndjek filozofinë e saj të ndërtimit planit urbanistik, duke u konsultuar me grupin hartues në radhë parë dhe me grupet e interesit, por natyrisht edhe me qytetarët. Ne e shikojmë këtë filozofi nga pikpamja e këshilltarit të zgjedhur. Ne nuk pretendojmë këtu se jemi ekspert të gjitha fushave, por ne duhet të kërkojmë do e mos që sensibiliteti qytetar dhe ekspertiza jashtë bashkisë, e cila e ka për detyrë ta bëj, të vi në oponencë apo në përplotësim në mënyrë që nga ky plan urbanistik të përfitojnë të gjithë qytetarët, të gjitha ndjeshmëritë. Natyrisht, në këtë plan ka disa çështje që janë shumë të rëndësishme dhe që për herë të parë ky plan vjen i plotësuar në funksion të një ndryshimi të madh që u bë me ndarjen e re administrative. Pra ne kërkojmë të harmonizojmë bashkinë qendër, Tiranën qendër, me 24 njësitë administrative dhe me gjitha rrethinat që përcaktojnë kufirin e bashkisë së Tiranës. Pra, ajo që ka rëndësi shumë për ne në këtë moment është nëse hapësira e gjelbërt, e cila shërben edhe sikuror, por edhe brenda Tiranës, harmonizohet mirë me habitatin e qytetarëve, me banorët. Pra, si do të jemi ne, si krijojmë një plan urban ku gërshetohet gjelbrimi me banorët. E dyta, dhe unë aty gjej përgjigje shumë pozitive, cilat përpiqen me të vërtet që të krijojnë një harmonizim të gjelbërimit me banorët. Së dyti, ajo që ka rëndësi është ikja prej konceptit të një Tirane monocentrike ose unicentrike, siç e tha dhe kryetari, dhe krijimit të një Tirane policentrike. Është e pamundur që në këtë fluks aktual, por edhe atë të perspektivës të shtimit dhe të zgjerimit të territorit të Tiranës, ne ti qëndrojmë ende atij koncepti ku do vemi te Kali Skënderbeut dhe vajtja sigurisht çdo kryeqytet ka emblemën e vet të qendrës. Por sigurisht që nga ana tjetër çdo qytet duhet të krijojë edhe rrjedësimin e vet të këtij plani. Ne ishim shumë të interesuar për sheshin Skënderbej dhe kemi organizuar një dëgjesë publike me ekspert të inxhinierisë së ndërtimit, cilët na mësuan dhe na dhanë shumë mendje, të cilat nuk i kemi dhe nuk i zotrojmë, sepse duhet jesh i fushës që ta kesh këtë. Jemi shumë të shqetësuar nëse vetë edhe sot e gjithë ditën, nëse ky shesh vërtet do të na zgjidh problemin e qarkullimit. Por këtë duhet na japin ekspertët, sepse ne nuk e kemi zotësinë e duhur profesionale për të kuptuar nëse në perspektivë, qoftë me këtë që të Mateo, të shtimit të shpresojmë të mos kemi shumë shtim të mjeteve urbane që qarkullojnë, por sidoqoftë realitetet nga njëri janë pavarësisht edhe nga vullnetet dhe dëshirat tona. Pra e zgjidh apo jo problemin urban. Ne duam një shesh që vetë vërtet ti rri mirë Tiranës, ku të banohet nga banorët, të mos banohet nga mjetet. Kjo është një dëshirë, besoj, e gjithë këshillit që të jetojnë banorët, të jetojnë vizitorët në shesh dhe të mos jetojnë makinat cilat kalojnë aty për 2-3 sekonda. Sigurisht që sheshi e zgjidh të problem, por nga ana tjetër është pyetja që për sa kohë mund të rrijë një qytetar në shesh, dhe përse i duhet sheshi atij? Çfarë mund të bëjë ai në shesh duke ardhur si vizitor apo duke qenë si dean? Çfarë do shikojë përveç disa fotografive?
Pra na duhet një shesh i animuar, i cili ta tërheq, i cili me të vërtet të kthejnë jetë, siç e kanë gjithë sheshet e botës. Pra, janë dilema që ne i kemi dhe për të cilat bëjmë pyetje, duam përgjigje dhe këtu nuk është problemi se kritikohet bashkia apo mbahet në një qëndrim thjesht e vetëm politik. Këtu problemi kryesor është problemi i habitatit i qytetarëve, si do të ndihen mirë ata në këtë gjë. Pra, ka shumë dilema të cilat natyrisht gjejnë përgjigje në këtë projekt dhe për cilat ne kemi një interes të veçantë. Ne kemi interes të veçantë për shembull për hapjen e sistemit edukativo-kulturor, që do të thotë kopshe çerdhe, shkolla. I kemi premtuar qytetarëve, zoti kryetar, që do t'i kthejmë shkollat me një turn. Do ta mbajmë këtë premtim, zoti kryetar, sepse Tirana nuk është më kjo që kemi, ne nuk e ndalojmë dot fluksin e ardhes dhe të faktit që banorët kërkojnë të bëhen çdo ditë qytetarë të Tiranës. Por duhet i përgjigjemi me një sistem i cili gërsheton nevojën, si thua, dëndurinë e habitatit me nevojat që ata kanë, sepse nuk mjafton të krijosh në disa zona periferike, shikojmë që janë ndërtuar pallatet aq dëndur me njëri tjetrin, sa nuk gjejmë dot një vend për ndërtuar një shkollë, një kopsh, një çerdhe. Madje për të kaluar edhe një urban, sepse i kanë bërë ato kthesat në mënyrë që me të vërtet duhet të kujtojnë sikur duhet të kërcesh, të jesh në një vallë edhe për të kërcuar dhe duhet të rrotullohesh sa majtas djathtas. Pra, e duam edhe këtë gjë dhe ne duam edhe atë që ju thatë, që të kemi të korsit të dedikuara. Sepse ne nuk mund të kemi një Tiranë ndryshe nga gjithë metropolet e tjera, të cilat të gjithë kemi udhëtuar dhe i kemi parë dhe me të vërtet, siç duhet kemi një Tiranë e cila zgjidh edhe problemet e stacionimit të ardhive nga qytetet e tjera në periferitë saj dhe jo fokusimit në qendër, e cila krijon dënduri të madhe. Ne duam një Tiranë e cila një Tiranë urbanistike e cila zgjidh problemin e aksesit në institucion, që do të thotë zgjidh problemin e aksesit të fëmijës në kopshtin, në çerdhen apo në shkollën e vet sa më afër. Zgjidh problemin e aksesit qytetarit në mënyrë më të shpejtë për një problem spitalor në spitalin më të afërt. Dhe jo të vonohemi në dëndurinë e trafikut dhe për shkaqe të kohës të ndodhin aksidente, domethënë fatale për jetën e qytetarëve. Dhe unë them që ky projekt hap drejtime, hap drejtjeshile në këto këndvështrime, sido që thash mbetet gjithmonë për të bërë më mirë. E rëndësishme është që qëndrimet tona të jenë jo më shumë nga sensibilitetet personale, as edhe ato politike që detyrimisht këtu ne detyrohemi nga njerë edhe t'i mbajmë, por më shumë thash edhe njerë nga ekspertët cilët e ndjejnë në qelizën e tyre çdo ndryshim dhe kanë kompetencën e tyre për të na dhënë përgjigje të tilla që ndihmojnë jetën e qytetarëve dhe sidomos nga vetë qytetarët të cilët e jetojnë ne kur jemi në pallatin ton, në shtëpinë ton, në vilën ton e jetojmë për ditë këtë ndryshim. Faleminderit. Po, faleminderit Elisa Spiropali, pastaj Fabian. I nderuar kryetar, të nderuar koleg. Një thënie e urtë thotë se errësira nuk largohet me errësirë. Vetëm drita mund ta largojë errësirën. Kjo vlen edhe për prapambetjen dhe punën. Puna bën njëkohësisht dy gjëra. Vën në dukje prapambetjen e mëparshme dhe ndryshon atë duke transformuar realitetin. Nëse do veçonim një nga institucionet që e ka zbatuar me rigorozitet këtë parim sa të thjesht, aq dhe thelbësor, ajo është Bashkia e Tiranës dhe kryetari i saj Erjon Veliaj. Nuk ka sot asnjë njeri, i vjetër apo i ri, që nuk e ka parë me sytë e tij këtë ndryshim. Nuk ka sot asnjë zonë në Tiranën e madhe që nuk e ka prekur këtë fuqi transformuese nga bloku në Krab, nga Lapraka në Dajt, nga Farka në Kashar dhe të gjitha zonat midis. Kanë tani një hapësirë qytetare më të zhvilluar, më europiane, më të pastër, më të ndriçuar dhe kanë kopshte dhe shkolla dhe çerdhe më të mira, si dhe janë zot në vendin e tyre. Ky plan i përgjithshëm vendor
nuk është gjë tjetër vetëm se vazhdimi i këtij plani, i këtij vizioni dhe qëndrueshmëria e këtij plani dhe vizioni. Është një premtim i mbajtur, është një projekt madhor, një gur themeli për transformimin përfundimtar të Tiranës në një qytet mirëfilli evropian. Ndryshimi thelbësor është se ndërkohë që më parë planet vendore hartoheshin nga komunat dhe bashkitë dhe nga feudet lokale përkatëse për të ndarë lejet e ndërtimit, tani kemi një plan të së ardhmes, një plan harmonizues të hapësirave urbane, të natyrës dhe tokave bujqësore. Kemi lëvizur nga babëzia e Tiranës për 5.5 milion banor, siç parashikonte plani 2013-s i Bashkive Tiranë dhe komunave, në një plan për të arsyeshëm për 1.9 milion banor për një rritje 15 vjeçare. Ky është vizioni i rilindjes urbane që personifikohet më së miri nga Bashkia e Tiranës për të kthyer qytetet tona nga pazare orientale në qendra urbane të mirëfillta dhe europiane. Nuk do mund të përmendim këtë plan pa theksuar 5 shtyllat konceptuale më të rëndësishme të këtij plani. E para, Tirana policentrike dhe densiteti i qytetit në funksion të rritjes së efikasitetit. Lidhja mes këtyre qendrave të reja urbane. Të gjithë e dim, sidomos ata që vinë nga periferia, se sa e madhe ka qenë ndarja midis qendrës dhe periferisë në të gjitha pikpamjet, në pikpamje ekonomike, në pikpamje sociale, në pikpamje kulturore e me radhë. Ja pra që ky plan e adreson këtë çështje duke krijuar 6 qendra të reja urbane. Ndryshimi i qasjes ndaj mobilitetit është e dyta shtyllë. Ndërtimi i 2 unazave të reja dhe transporti publik mes tyre është thelbësor për njerëzit që nuk kanë mundësi ekonomike, por dhe për ata që duan të integrohen plotësisht në jetën normale të një qyteti dhe një qendre urbane. Rizhvillimi dhe rigjenerimi i qytetit, shtylla e tretë. Zvoglimi i njollës së ndërtimit është shumë e rëndësishme sepse dëgjoj nëpër media që flitet për ndërtime, një deformim tërësor i realitetit dhe të pavërteta të shqiptuara edhe nga të ashtu quajturit ekspert. Kemi një zvoglim të njollës së ndërtimit, por që merr parasysh edhe rritjen natyrale të një qyteti për shkak të demografisë. Ruajtja e territorit bujqësor dhe natyror, pika tjetër, dhe pylli orbital. Në këtë brez natyror dhe strategjik për mbrojtjen e qytetit, do të mbillen 2 milion pemë në 15 vitet e ardhshme dhe unë mendoj që kjo meriton të ndalojmë këtu sepse është një lajm shumë i mirë për qytetin e Tiranës. E pesta, dhe këtë dua ta theksoj, zhvillimi ekonomik. Qyteti policentrik siguron të drejta ekonomike të barabarta për gjithë qytetin dhe për qytetarët nga periferia në qendër. Siguron ekonominë e shkallës, korridoret ekonomike për caktimin e zonave të lira ekonomike për gjatë aksit Tiranë-Durrës, ku do zhvillohet manufaktura, industria e lehtë dhe shërbimet, si në çdo qytet tjetër normal. Bizneset janë parashikuar të lëvizin jashtë unazës së 4 të qytetit, ndërkohë bizneset e vogla dhe të mesme, që janë frymarrja e ekonomisë shqiptare, ato do mund të përfitojnë nga ky zhvillim policentrik sigurisht, duke ofruar të drejtat barabarta ekonomike për gjithë qytetarët e Tiranës. Kjo është në frymën e Bashkisë së Tiranës dhe të punës së deri tanishme, që ka punuar një lloj në qendër dhe në periferi. Besoj e keni parë të gjithë. Qytetarët e periferisë e kanë ndier më shumë se të gjithë këtë afrim që Bashkia ka bërë drejt zhvillimit periferive dhe luftës ndaj diskriminimit përmes investimeve. Mendoj që ky plan i përgjithshëm vendor është një lajm shumë i mirë dhe duhet mbështetur nga të gjithë për arsyen e vetme se heq dorë përfundimisht nga planet e izoluara të pamenduara dhe i jep Tiranës më në fund një kushtetut të saj të zhvillimit. Faleminderit. Faleminderit Elisa, Fabiani po. Faleminderit. Kryetari i Bashkisë iku si gjithmonë në mes. Çfarë është një plan urban që Erion Velia i pretendon se ne do ta miratojmë sot? Një plan urban është një kushtetut, një rregullore e qytetit, e cila përcakton një raport midis zhvillimit ekonomik të qytetit dhe nevojës së qytetit për hapësira publike. Pra është një plan, disa rregulla, të cilat përcaktojnë që në qytet
nuk do të hidhet vetëm beton për ndërtesa, të cilat gjenerojnë para si industri, por do të ketë dhe hapësira publike, rrugë, shkolla, parqe për të moshuar, kënde lojrash për të rinj. Në historinë e saj, qyteti Tiranës ka pasur të paktën 3 plane urbanistike. Fillesat e para i ka hedhur periudha fashiste, e cila ndërtoi bulevardin me ndërtesat në të, përfshi edhe stadiumin e Tiranës që ju e prishët pa pritur të miratoheshe as ky plan. Periudha komuniste për hir të vërtetës e zgjeroi qytetin dhe i dha hapësirën që ka nevojë një qendër urbane, dhe i treti ka qenë plani Basha, që është miratuar rreth 3 vjet përpara në Këshill Bashkiak, i cili për hir të vërtetës sot është provuar që ka qenë një plan i mirë që i shërbente interesit publik dhe jo betonizimit të qytetit. Në të kundërt, ju nuk do vinit me kaq vrap për ta ndryshuar shpejt e shpejt atë plan. Gjithsesi, si pushtuesit e jashtëm e të brendshëm, duke qenë se mbajnë kryeqytetin si shenjë si maket që tregojnë forcën e tyre, gjithmonë kryeqytetet përfitojnë diçka nga pushtuesit. Filozofia e drejtimit kryeqytetit nga Edi Rama ishte një filozofi krejt tjetër, pavarësisht se dhe ai ishte një pushtues në llojin e tij. Kryeqyteti nga treguesi forcës së pushtetit u shndruan praktikisht në forcën për të mbajtur pushtet. Dhe çfarë ndodhi? Në Tiranë u dhan gjatë periudhës Rama 800 leje ndërtimi. Njerëzit që i përfituan këto leje të ndërtimi asnjëherë nuk ishin njerëz të rastësishëm. Ishin gjithmonë njerëz të cilët sponsorizonin karrierën politike të kryebashkiakut. Dhe vërtet, Edi Ramës nuk i doli keq, bashkëpunimi me betonin në qytet e bëri deri kryeministër në fakt. Dhe vërteta është që ky plan që ju do të miratoni sot, me sa duket do të miratoni, i rikthehet të njëjtës filozofi. Filozofisë për të betonuar qytetin si mënyrë për të krijuar shumë para, të cilat na japin pushtet dhe anasjelltas. Pushteti krijon para nëpërmjet abuzimit me beton, betoni krijon para për pushtetin, dhe në këtë mënyrë ky binom siguron veten, por në kurriz të kujt? Në kurriz të qytetit, i cili ka më pak rrugë, ka më pak shkolla, ka më pak parqe. Dikush këtu me ironi mund të thotë që nga e diti Fabian që betonizimi që nga i kësaj shkalle, kur opozita është ankuar për mungesë transparence, edhe aktorë të tjerë janë ankuar për mungesë transparence. E vërteta është që ky proces nga aspekti transparencës ka qenë jashtë kuadrit ligjor. E keni hedhur në faqen elektronike jo më shumë se 7 ditë përpara, ndërkohë që duhet sipas ligjit ta hidhni 2 muaj përpara. Ne i keni sjell neve jo më parë se 4 ditë më para, ndërkohë që duhet na i sillni të paktën 1 muaj sipas ligjit të urbanistikës, dhe hartat na i keni vënë një disk që rastësisht mua më qelloi djegur dhe nuk pata mundësi t'i shifsha. Por unë e di shumë mirë që ky është plani i betonit. Unë e di shumë mirë që ky është plani gradaçelave. Edhe pyetja që ndron ende nga e diti Fabian, pa nuk ka qenë Erion Veliaj që ka deklaruar vetë që kemi shumë ajër dhe pak tokë në Tiranë dhe për këtë arsye do t'japim gradaçela të larta për të zhvilluar në ajër, madje për ta çuar tallin deri në fund na ka treguar që parqe do t'i mbjellim në balkonet, në terracat e gradaçelave. A nuk ka qenë Erion Veliaj që në krah të kryeministrit vendit ka deklaruar që do fillojnë ndërtimet në të 2 krahët e korpusit të universitetit, përfshi dhe territorin e Gardës, duke filluar praktikisht kafshimin të vetmit park të madh që ka qyteti, që është ai kodrave të liçenit. Dhe po t'i shtojmë këtu faktit që gradaçela do të ngrihen dhe mbrapa Pallatit Kulturës ku ka një park. Gradaçela do të ngrihet edhe te Policia Bashkiake ku ka një tjetër park. Mund të themi me bindje që ky është parku i betonit, ky është plani i betonit dhe jo plani i qytetit në fakt. Dhe pyetja që shtrohet është ku e gjen forcën Erion Veliaj për t'i deklaruar këto? Ku e gjen ai forcën për të thënë që e vetmja zonë muzeale në qytet, që ndodhet e njësia 8, do të futet për zhvillim dhe atje do të ndërtohet, e njësia 8 do të ndërtohet. Ku e gjen ai forcën për të rikthyer në bazë të këtij plani që ju keni përpara, planin francez të zhvillimit të qendrës, që do të thotë që do të ngrihen të paktën edhe 8 ose 9 kulla të tjera brenda unazës vogël të Tiranës, asaj unazës që i vjen rrotull sheshit Skënderbej. Që do të thotë që 15 kaçi do filloj të quhet 35 kaçi në bazë këtij plani. Ku e gjen forcën Erion Veliaj të tregoj dhe të na thotë
që dhe pallatet e vjetra do t'i shkatroj që të fitojmë lartësi, sepse dhe ato duhet bëhen shumë katëshe. Ju a them unë ku e gjen forcën. Forcën e gjen te ky plan që ju do miratoni sot. Me atë plan, ai e di që do të lidhi një kontratë të re me industrinë e betonit, e cila ka provuar që të bën edhe kryeministër. Ai e gjen forcën te fakti që me atë plan do shpërblej eksponentët politik brenda Partisë Socialiste, si me Durim Teqen, që i dhanë sharr disa të drejta, që ata t'i sigurojnë karrierën e tij. Ai e gjen forcën tek ai plan që mund të miratohet sot, ku do i japi njerëzve të mediave leje, të paktën atyre të klientelës, që të përhapin propagandën bajate të bashkisë, përfshi edhe censurën e fjalës së opozitës. Ai e gjen forcën te fakti që ai plan do të krijojë të drejta dhe leje edhe për prokurorët e vendit, që pastaj të hanë dreka apo darka me Erion Veliajin dhe të mos e çojnë përpara gjyqit sa herë ai shkel ligjin, madje edhe kur vret njerëz, si rasti i Arditit në Sharr. Zoti Dalipi, mos lejoni fyerjet dhe denigrimet e personave. Asnjë fyerje s'kam bërë. Ju mund ta miratoni këtë plan. Ju mund ta miratoni këtë plan dhe unë nuk jam i sigurt ta do e miratoni për shkak të kohës që ka kërkuar LSI-a për tu konsultuar me ekspertët. Por mos harroni. Ky është plan i betonit dhe jo i hapësirave publike. Ky është plani që do siguroj karrierën e Erion Veliajit dhe jo një jetesë të mirë në qytetin e Tiranës. Unë ju bëj thirrje në përfundim të fjalës time, edhe një herë ndërgjegjes tuaj. Politikisht ju mund të fitoni të gjithë me miratimin e këtij plani. Por mos harroni, betoni do të shkatrojë qytetin ku ju keni vendosur të gjithë të jetoni. Betoni do shkatrojë të ardhmen e fëmijëve tuaj që besoj se do duan të jetojnë pikërisht në Tiranë. Dhe pse? Që një njeri të ndihet si Neroni, Erion Veliaj të ndihet si Neroni i Tiranës dhe të bëjë me qytetin çfarë të doj për karrierën e tij politike. Ai mund t'i mbyllen shumë çështje dhe shumë vdekje njerëzish në këtë qytet, përfshi dhe të Arditit. Por vrasja e qytetit të Tiranës nuk do harrohet kurrë nga historia. Kështu që unë ju ftoj edhe një herë të mendoni. Fakti që LSI-a kërkoi kohë, se praktikisht atë kërkoi, sepse ekspertët ne duhet i kishim në komisione. Kryetari i bashkisë na tha që kanë bërë edhe konsultime me ekspertët, pse LSI-a u kujtua sot. Do të thotë që po merret kohë për një marrëveshje midis palëve që të ndajnë betonin, sepse ka shumë para. Janë gradacela në qendër të Tiranës. Janë, e tha kolegu im, të paktën 70 mbi 10 kaçe që do ndërtohen në Tiranë vetëm vitin e kaluar vetëm vitin që vjen në bazë të këtij plani. Po ku do i fusni mo 70 të tjera në Tiranë? Ku do i fusni? Kjo është makutëri. Dhe se kam fjalën për lekët e korrupsionit që do dalin nga lejet atyre 70 ndërtesave. E kam fjalën nga aspekti fizik. Ku do futen 70 ndërtesa tjera në këtë qytet? Gradacela të tjera. Do vrisni qytetin, mund siguroni karrierën politike të Erion Veliajit, edhe të Ilir Metës në qoftë se arrini marrëveshjen, por ju do mbesni njerëz pa qytet dhe do ju vrasin ndërgjegja të rjetën. Po, faleminderit Joleza, sipas radhës. Përshëndetje të gjithëve. Faktikisht duket sikur ndonjëherë këshilltarët në Këshillin Bashkiak e harrojnë që përfaqësojnë gati 16.000 banor secili, që do të thotë që është ekuivalente me një deputet. Dhe është e paimagjinueshme që të bëhet një luftë kaq e madhe emocionale dhe negative për të fituar kapital politik në një sallë që tashmë është e rëndësishme dhe do duhet që të kishte një seriozitet pak më të madh. Do doja që përtej gjithë këtij negativitetit mbas të cilit unë jam e detyruar të flas tani, t'ju uroja të gjithëve gëzuar festat, se jemi në prag të 2017-s dhe
Me krenari mund të them që jam ndjerë shumë mirë në momentin që kam lexuar në disa prej mediave më prestigjioze renditjen e Tiranës si një prej qyteteve më shumë dhe më bukur të zbukuruar ndonjëherë. Do të thonë juve është një detaj tërësisht i parëndësishëm dhe shumë i vogël. Faktikisht në këto gjërat e vogla tregohet serioziteti me të cilin ka punuar administrata e kësaj bashkie dhe do doja pavarësisht se jemi ende përpara diskutimit të buxhetit, të përmendja që është buxheti më i madh që ka pasur Bashkia e Tiranës ndonjëherë. Dhe nëse i rikthehemi diskutimit të planit të përgjithshëm, mund përmenden dëgjesat në të cilat ne vetë si antar të Këshillit kemi marrë pjesë dhe gjithashtu u tha këtu që jo s'kemi informacion. Dje në Komisionin e Urbanistikës janë bërë pyetje nga antarët e komisionit prej 4 orësh. Dhe këtu do doja që të falenderoja përfaqësuesit e Studio Boerit, gjithashtu dhe drejtorin e Urbanistikës Tiranës, i cili ka qëndruar 4 orë për të na përgjigjur pyetjet tona. Dhe këtu doja të përmendja edhe faktin që i vetmi antar prej opozitës ka qenë zoti Besnik Alia, i cili ka patur një diskutim më së qytetar gjatë komisionit. Janë shtruar shumë pyetje të detajuara dhe madje është kërkuar bashkisë që disa prej pikave të veçoheshin dhe të ishin materiale që do t'i shërbenin takimit të sotëm. Dhe është shumë mirë dhe është shumë produktive në rastet kur profesionisti ndahet nga partia. Nuk e di se çfarë mund të ketë ndodhur gjatë mbrëmjes së ndjeshme që e ka bërë zotin Besnik që mos jetë prezent gjatë këtij takimi, po do doja që këshilltarët që ndodhen në këtë sallë këtu mos të përdorin emrat e tjerëve apo të flasin në emër të tjerëve dhe ta aludojnë për gjëra që mund të jenë tërësisht të paqëna, ndërkohë që ne kemi patur një frymë shumë të mirë dhe konstruktive diskutimi gjatë takimit në komision ditën e djeshme. U tha gjatë takimit që kemi patur që një ndër kritikat kryesore, nëse mund ta ndaj me ju, është pjesa e kohës rekord në cilën është përgatitur plane. Që në fakt ka qenë dhe një premtim elektoral dhe njerëzit që janë jashtë kësaj salle kanë pritur pikërisht këtë gjë. U tha që duhet të jenë të paktën 2 apo 3 vjet që të bëhet një plan i mirëfillt. Faktikisht do doja të vlerësoja këtë shpejtësime të cilën është punuar nga Bashkia e Tiranës si një rast i parë dhe i paprecedent i mungesës së arrogancës në vendin tonë. Pse e them këtë gjë? Në këtë rast të këtij plani është hera e parë që merren parasysh planet ekzistuese të mëparshme. Dhe nuk niset me idenë që tani kemi ardhur ne dhe çdo gjë është tabula rasa dhe fillon çdo gjë nga fillimi, përkundrazi. Janë marrë aspektet më pozitive të planeve ekzistuese të mëparshme, që ka qenë dhe një nga faktorët që e ka përshpejtuar gjithë procesin e punës. U përmend gjithashtu këtu në Këshill që nuk dim se si do të jenë kostot e planit dhe çfarë do të ndodhi dhe çfarë mistike ka në brendësi të këtij projekti kaq të madh. Kostot për realizimin e këtij plani të projektit kanë qenë 0 nga Bashkia e Tiranës, pasi është një plan që është paguar nga Ministria e Zhvillimit Urban në kuadër të planit të zhvillimit të qyteteve të rilindjes urbane dhe këtë gjë e dim të gjithë. Nuk mund të aludohet që është diçka që është sekret. Për sa i përket parashikimeve që i përkasin kostove të implementimit të planit, ka një parashikim që është 15 vjeçar dhe ndahet në 3 grupe prej 5 vitesh. Dhe parashikimet në këto raste vinë në formë kone, që do të thotë që sa më afërt jemi në kohë, aq më të qarta janë shpenzimet dhe kuha do të implementohen. Duke u larguar në kohë, ka një larmishmëri faktorësh të cilat ndikojnë në vazhdimsi. Ky është një plan që është një zotim i mbajtur në fakt i kësaj administrate, është premtuar dhe është realizuar një kohë rekord, siç dhe e tham, dhe pavarësisht kompleksitetit të jashtëzakonshëm, siç e dini, është një material prej 2200 faqesh dhe u përmend këtu që ndoshta edhe nuk kemi kohë që ta studojmë të gjithin apo na është prishur disku dhe nuk e kemi parë dot.
qofse mund t'i referohesh këtij detaj teknik dhe dashamirësisë që mund të kenë pasur disa prej kolegëve këtu për të bashkëpunuar dhe për të punuar. Ne brenda Këshillit Bashkiak do doja të bëja me dije edhe qytetarët, së bashku me të rinjt e të gjitha partive politike të cilat janë në Këshillin Bashkiak, kemi krijuar Aleancën e të rinjve të Këshillit Bashkiak, duke marrë shembull nga eksperienca pozitive e Aleancës së grave pranë Këshillit Bashkiak. Dhe në këtë aleancë është diskutuar mbi buxhetin dhe ndryshimet që duhet ndodhin në vazhdimsi. Kemi rezervat tona dhe në momentin që do të kaloj diskutimi për plan urbanistik, do t'i paraqisim kërkesat tona për sa i përket buxhetit për rinin, dhe kemi pasur një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me të rinj të gjitha partive politike këtu, në të cilat Fabiani vetë nuk ka ardhur në asnjë nga takimet dhe nëse do të kishte ndonjë dëshirë për të bashkëpunuar, mund të kishte qenë prezent në këto takime dhe mund t'ja kishte kërkuar diskun me 2200 faqet e projektit njëri prej ne dhe s'do kishim hezituar t'ja jepnim. Procesi i hartimit të këtij plani ka vendosur një standard të ri transparence dhe përfshirje të komunitetit. Janë respektuar plotësisht të gjitha kërkesat ligjore dhe madje janë tejkaluar. Në total janë bërë 3 dëgjesa për 3 fazat e hartimit të planit, ndërkohë që me ligj kërkohen thjesht 2. Janë bërë 24 dëgjesa në 24 njësitë e Tiranës, ku secili prej nesh ka qenë të paktën në njërin prej këtyre dëgjesave si banor dhe ushtrues të funksionit tonë si këshilltar në zonat përkatëse. Përveç kësaj, të gjitha materialet ndodhen në web faqen e bashkisë, për të mos përmendur se sa shpesh i kemi parë të postuara në rrjetet sociale, në Facebook apo në Twitter. Një aspekt të fundit që do doja të përmendja që mua si arkitekte më prek personalisht dhe të gjithë kolegët e mi arkitekt gjithashtu e kemi pasur shumë të vështirë, për mos thënë të pamundur në të kaluarën që t'ishim në gjendje të kishim në dorë qoftë edhe një PDV të vetme. Duhet ishte patjetër dikush brenda institucionit që duhet kishe një njohje diku që të mund të të siguronte një cop letër që thuhej se si është ligji për këtë zonë të caktuar. Ndërkohë që tani të gjitha këto informacione mund të gjenden online dhe lehtësojnë komunikimin midis institucionit, midis profesionistëve, arkitektëve, urbanistëve, inxhinierëve dhe njerëzve të cilët duan të zhvillojnë pronën e tyre. Gjithashtu, plani siguron thjeshtësimin e procedurave të ndërtimit përmes përdorimit të plotë të sistemit online të lejeve, i cili tashmë është në funksionim, që është një risi dhe për një arkitekt të ri si unë është e pa imagjinueshme që t'jemi të detyruar të vim vërdall me harta apo copa letrash të printuara, që kështu duket në diskutimet e tona të përditshme duket si diçka e mirëqen, ndërkohë që kur jemi përballur për herë të parë me institucione e bashkisë ka qenë një habi e madhe që njerëzit ngjisin akoma harta A0 me lekoplast. Dhe gjithashtu ka një lloj lehtësimi dhe një lloj trajtimi ndryshe të qytetarit. Nëse më përpara mund të shihej si një lloj tendence për ta futur në grant investitorin apo personin që do donte të zhvillonte pronën e vet, apo thjesht një familje e cila do që të krijojë një banesë të vetën, duke sikur nëse ti do të paraqitesh në derën e bashkisë, atëherë do ngelesh aty për gjithmonë, pasi ka njerëz që e dim që kanë dashur disa muaj apo vite të tëra për të arritur të siguronin një leje për një banesë një familjare. Ndërkohë që kjo është tërësisht e thjeshtësuar dhe për vilat urbane deri në 2 kate mund të merren leje edhe sot. Për sa i përket rizhvillimit dhe rigjenerimit të qytetit, do doja që ta mbyllja me këtë pjesë duke i vënë theksin inkurajimit të rindërtimit dhe rizhvillimit të shtëpive dhe të banesave shumë familjare, të cilat siç është parë, një pjesë e tyre, gati gjysma e tyre kanë plotësuar ciklin e tyre dhe është çike tepërt që të bërtasen dhe të themi po betonizohet qyteti, po shkatrohet qyteti, klientela këtej, klientela andej, ndërkohë që ne shikojmë që kemi shtëpia në mes të Tiranës që janë me qerpiç, shtëpia të ndërtuara me balt. Dhe është e pa imagjinueshme që në 2016 disa familje të jenë të detyruara të jetojnë në kushte të tjera dhe të bjeri çatia në kokë. Dhe
eksperienca dhe i qyteteve të tjera të zhvilluara dhe më të urbanizuara se qyteti i Tiranës, ka treguar që pjesa e ruajtjes së njollës së parcelës më të vogël dhe rritja në lartësi ka sjell një përfitim më të madh të komunitetit dhe një rritje të cilësisë së banesës. Në momentin që ka më shumë hapësira të mundshme për të pasur parqe, për të pasur këndë lojrash për fëmijët, për të pasur rrugë për këmbësorët, rrisin cilësinë e jetës së komunitetit dhe ndërkohë nuk e privojnë investitorin nga zhvillimi i pronës. Pra, zgjidhja e gjetur për pasjen e 45% të zhvillimit të parcelës dhe tolerimin në lartësi në momentin që i lejohet më shumë hapësirë komunitetit është një nga pikat më pozitive të planit dhe që është e faktuar në qytetet të tjera. Nuk është një shpikje, nuk është një gjë e jashtëzakonshme dhe është një gjë e domosdoshme në një qytet si Tirana që ka nevojë për hapësira publike. Mendoj që përderisa një pjesë e madhe e këshilltarëve këtu kërkuan që të ketë diskutime në vazhdimsi dhe të pyeten personat ekspert të bashkisë, deri më tani ne patëm mbledhjen e komisionit specifik për këtë pjesë dhe patëm përfaqësues nga të gjitha partitë. Dolëm në konkluzione gjatë komisionit dhe kryetari i komisionit do ketë mundësinë që t'i shpalosë gjatë ditës sot diskutimet që ne patëm. Patëm një angazhim maksimal nga drejtoria urbanistikës së bashkisë dhe ne jam përgjigjur për të gjitha pyetjet që ne i kemi drejtuar dhe besoj që s'do ketë asnjë problem apo hezitim në kuadër të transparencës. Vetë si arkitekte dhe urbaniste, po gjithashtu dhe si qytetare e Tiranës, e mbështes plotësisht miratimin e këtij plani dhe do doja që me të njëjtën shpejtësi dhe intensitet që është punuar për hartimin e tij, me të njëjtën shpejtësi dhe seriozitet shikojmë dhe implementimin e tij. Shumë faleminderit. Faleminderit Joleza, zoti Alimi nga LSI. Faleminderit zoti kryetar. Mendoj që kjo është një nga seancat shumë të rëndësishme, jo thjesht për atë që ne po diskutojmë, që është plani i një qyteti dhe një bashkie ku ne jemi këshilltar, por edhe nga fakti, sepse është shumë e rëndësishme sot ajo votë që neve do kemi për të dhënë dhe ai plan që neve do të miratojmë. Është shumë e rëndësishme sepse nuk votojmë thjesht një vendim, por vendojmë një vizion, ne sot votojmë një vizion për qytetin tonë për 30 vitet e ardhshme, ndaj që përpara se ne të kalojmë në një votim apo edhe në një shqyrtim dhe në një dëgjes, mendoj që është shumë e rëndësishme që secili prej nesh, qoftë si këshilltar, pra si qytetar, por qoftë edhe si ekspert, edhe njohës i fushave të ndryshme edhe përkatëse, të bëjë disa pyetje, të kërkojë disa sqarime në mënyrë që në fund të kësaj seance sot apo nesër, siç dhe u kërkua, neve jemi të qetë me ndërgjegjen tonë që neve po votojmë diçka për të cilën nuk do bëhemi pishman, qoftë nesër apo qoftë për të ardhmen, sepse ky plan dhe ky vendim nuk është thjesht një vendimarrje qoftë për këtë vit, për 2017 apo pak më tutje, por është për 15 apo 30 vitet e ardhshme. Nisur nga ky këndvështrim apo nga kjo ide, duke lexuar me shumë kujdes planin e paraqitur, duke dëgjuar edhe seancën e komisionit përkatës në të cilin unë e drejtoj për zhvillimin rural dhe bujqësisë, natyrshëm më kanë lindur disa pyetje që do isha shumë i kënaqur nëse merrnia sqarimet përkatëse në mënyrë që edhe vota jonë të ishte një votë e bindur dhe edhe një votë jashtë kriterëve politike, pasi dua të theksoj që nuk ka në këto pyetje nuk ka asgjë politike, sepse janë të gjitha gjëra teknike, të gjitha gjëra që kërkojnë vërtet një sqarim të mirë dhe detajuar. Duke u fokusuar vetëm në fushën e zhvillimit rural edhe bujqësisë, pa u ndalur në pjesët e tjera, duke lënë kohën kolegëve të tjerë dhe njohësve të tjerë, kisha disa gjëra që dua të sqaroj tek ideja e planit për të mos lejuar më ndërtime dhe urbanizime në zonat e ish komunave, por duke u fokusuar vetëm në ato pjesë të cilat tashmë janë me ndërtime, qoftë me leje apo qoftë pa leje. Natyrshëm lind pyetja, nëse për banorët e këtyre komunave, sepse për ne që jetojmë në brenda qytetit të Tiranës, kjo mund të jetë një gjë shumë e mirë që në për ish komuna të mos bëhen më ndërtime, por doja të di, a janë pyetur banorët e komunave
për këtë gjë, sepse ndoshta se si ata do zhvillojnë pronën e tyre, se si këto ish komuna mund të zhvillohen në të ardhmen, kur bëhet fjalë për plane 15 apo 30 vjeçare, të cilat me kalimin e kohës, aq më shumë komunat e Tiranës, të cilat po zhvillohen me ritme tepër të mëdha, se si do mundet që të zgjidhet kjo, kur plani parashikon që në ish komuna të mos jepen më asnjë leje ndërtimore, ndërkohë që numri këtyre banorëve sa vjen e rritet, sepse nuk e shikoj si zgjidhet që këta t'i afrojnë pjesës së qytetit të Tiranës. Ndërkohë, një pikë tjetër që kam, si thua, pyetje dhe dua të jemi sqaruar, është për pyetjen orbital. Absolutisht jam pro idesë për mbledhjen e pemëve, 2 miliona apo më shumë, por ajo që unë dua të marr si përgjigje ose ta kuptoj është që ky pyll a do ta prekë tokën në bujësore, sepse vendi ku parashikohet dhe habitatet ku parashikohen që të mbidhen këto pemë, pra 2 milion pemë, detyrimisht kanë për të zënë atë pjesë e cila është destinuar sot apo do të jetë destinuar në të ardhmen për tokë bujësore. Pra, duke dashur që të bëjmë një të mirë, që të shtojmë pyet dhe të rrisim mushkrinë e qytetit, mos ndoshta neve nga ana tjetër bëjmë një dëm tjetër, duke paksuar tokën në bujësore, e cila po ashtu është shumë e rëndësishme, qoftë për fermat dhe komunat, po ashtu dhe për qytetin e Tiranës. Një pikë tjetër ku do doja që të ndalesh edhe të merrni ato sqarimet përkatëse, janë në plan përmenden 3 korridore bujësore, të cilat do të ngrihen në zonat e ish komunave. Do doja të dija se cilat komuna janë përfshirë në këto korridore, a është marrë parasysh se cilat bimë ose cilat hortikultura të këtyre komunave të veçanta janë specifike për zonën e veçantë, a është marrë parasysh që cilat komuna janë më të mira nga ana e terrenit për prodhimet bio, a është marrë parasysh në këto 3 korridore që mendojmë, pra 3 korridoret e bujqësisë që do ketë Bashkia e Re e Tiranës, a është marrë parasysh edhe infrastruktura përkatëse, pra si do të kombinohen ndërtimet për urbanizim apo ndërtimet për industri me nevojën për zhvillimin e bujqësisë, zhvillimin e blegtorisë në këto komuna dhe në qytetin e Tiranës, dhe se si do të bëhet lidhja midis këtyre 3 korridoreve të cilat shtrihen në komunat me qytetin e Tiranës. Mendoj që për herë të parë ne vemi mësuar që plani pra përfshin vetëm atë që ne quajmë më qytet, duke qenë se tashmë ky plan përfshin dhe territorin pra së bashku me 13 ish komunat. Dua që është shumë e rëndësishme pasi edhe toka bujësore, nëse në planet e kaluara ka qenë diku te 5400 hektar, me këtë vizion të ri dhe me këtë plan të ri, parashikohet që të pesfishohet, të shkojë diku deri 25000 hektar. Prandaj duhet isha pak i qartë, qoftë vetë si personalisht, pra qoftë si njohës i fushës, por edhe si qytetar, edhe si këshilltar, në mënyrë që kur të vim te ajo pika e votimit, ne secilit jemi të bindur që kemi bërë zgjedhjen e duhur dhe kemi dhënë votën e duhur. Faleminderit. Po, faleminderit. Jo, kemi me listë, kemi me radhë. Tani e ka Rejla. Faleminderit, të nderuar antar të Këshillit Bashkiak, i nderuar kryetari i seancës. Dua t'i kthejmë fillimit të diskutimit në këtë mbledhje. Sot ka pas një lajm të mirë, sepse i gjithë Këshilli Bashkiak, përfshi edhe kryetarin e bashkisë, ka qenë dakord për një gjë. Cila ishte kjo? Gjëja për cilën ne gjithë ram dakord ishte që plani urbanistik ka nevojë për konsultim të mëtejshëm, sepse këshilltarët kanë pyetje dhe edhe kryetari i bashkisë pranoi që ka pyetje, të cilat nuk janë e zauruar. Ideja e konsultimit në fakt për ta risjellë në vëmendje nuk është vetëm dhënia përgjigje e pyetjeve, por është marrja në konsiderat e tyre dhe reflektimi i interesave qytetarëve në planin urbanistik. Kështu që ne ram të gjithë dakord, por zgjidhja që u propozua këtu për hapjen e një seance online apo të një seance mediatike pyetjesh dhe lënia e një afati ku ne do t'i mblidhnim të gjitha këto pyetje dhe do t'i jepej përgjigje, nuk e zauron atë që është elementi thelbësor i një planifikimi, që e një dhe ligji që është konsultimi me publikun. Pra, plani nuk ka konsideruar interesat e qytetarëve. Pse? Sepse nuk ka shkuar që ti dëgjoj ata. Kështu që nëse ne hymë në detaje për të diskutuar pyllin orbital, kullat e të tjerë, këto janë opinionet tona personale, por ne nuk kemi e zauruar funksionin ton si këshilltar, të shkojmë të dëgjojmë qytetarët dhe t'i marrim shqetësimet e tyre dhe t'i sjellim këtu.
Megjithatë, unë nuk dua të zgjatem, gjithçka që u tha nga kolegët është tepër interesante dhe me vlerë, unë kam bajt shënimet e mia, por si ekonomiste do ta kisha klasifikuar të gjithë serinë e pyetjeve që kam. Do më falni vetëm një moment të fik të telefonin që s'është i imi, se unë e kam mbyll. Okej, ju kërkoj ndjesë për kolegun. Kam një pyetje. Interesi të gjithë qytetarëve është: a jetohet më mirë në qytetin e Tiranës nesër, dhe a do jetë vlera e pronës e qytetit të Tiranës më e lartë se sa ajo që është sot? Dhe mbi këto dy parime fillojmë të zhvillojmë planin urbanistik. Të gjitha komentet që bën edhe kolegët e LSI-s dhe kolegët e nderuar gjithashtu të Partisë Socialiste janë pikpyetje të cilat holl shkojnë te kjo pyetje e madhe, të cilën ne nuk e marrim nga prezantimi plot pasion që kanë bërë personeli i bashkisë. Kështu që ajo që duhet kërkuar për mendimin tim nuk është një seri pyetjesh online deri në orën 2, apo pse 2, po 3, po pse 3, po 5, por duhet kërkuar më shumë kohë, koha e mjaftueshme që qytetarët ta përqafojnë planin, që ne nesër të ulim konfliktin politik mes njëri tjetrit, pra dhe të përqafojmë planin për interesat e të gjithëve. Ajo që konstatohet në Bashkinë e Tiranës është mungesa e transparencës. Dhe ne nuk kemi pse të kemi frikë nga transparenca, se një menaxhim i mirë nuk ka frikë nga transparenca, përkundrazi. Por këtu ngrihet një pikpyetje tjetër. Pse mungon transparenca? Pse pas ka munguar konsultimi? Pse nuk duhet qytetarët dëgjohen dhe të dinë se çfarë do ndodhi me zonët e tyre, me pronët e tyre etj etj? Pse duhet që të ngrem flamurin e 2 milion pemëve që natyrisht do e pastrojnë ajrin, që nuk do mbillen për një vit, do mbillen deri në 2030-ën, por që fshihemi pas këtyre pemëve dhe harrojmë se çfarë do t'i ndodhi pronës së qytetarit, shtëpisë së tij, tokës së tij. Qytetarët na bëjnë pyetje, neve nuk i sqarojmë dot. Pse? Se kemi marrë 3000 faqe për t'i elaboruar për 5 ditë, por kjo është qesharake. Dhe unë nuk dua të bëhem pjesë e një teatri qesharak. Ju falenderoj të gjithëve, me gjithë respektin, jam e bindur që ju bëheni bashk, pavarësisht elaborimit pak diplomatik që i bëni fjalës tuaj, me të njëjtën shqetësim që kam unë. Faleminderit. Faleminderit Rejla, Gens Duka nga Partia Socialiste. Faleminderit. Doja ta hapja planin urbanistik me dëgjesat publike që janë bërë jo vetëm kur kemi qenë prezent, jo vetëm neve, por gjithë ata që kanë pasur detyrimin ligjor, pal interesi ndërtues të tjerë. Po më vëdhemi pyetje kisha edhe nëse opozita nuk është ftuar, si ka mundësi që nuk merr pjesë ajo, kë përfaqëson? Ka një mandat dhe duhet ta ushtroj, duhet ta bëj atë detyrë për të cilën është. Këto janë provume me fakte, se i kërkoj edhe dje Besniku në komisionin e planifikimit dhe teritorit urban. Janë vënë prezent aty dhe megjithatë i ka kërkuar t'i shkojnë me email mbrapa dhe besoj që do i kenë shkuar ose do t'i shkojnë. Dalim të diskutimi për planin. Në komisionin e dieshëm planifikimi e zhvillimit mbrojtjes së territorit dhe mjedisit, kryetari ishte Arditi, që u tha nga ana atij zotrisë që LSI-ja s'ka qenë fare. Domethënë kryetari ka qenë dje në komision, Besniku gjithashtu, Joleza gjithashtu, unë po, Ariani po, mungon dhe vetëm profesor Kosovrasi dhe masi një tjetër, nuk e di. Dhe është diskutuar mbi 4 orë. Besoj që çdo një i bëri ato pyetjet e veta që si e mendonte ai, domethënë për planin, për zhvillimin e ri që do të ndodhi, pritet miratohet sot. Dhe është kthyer një përgjigje me korrektesë më të madhe dhe nga ana e projektuesit hollandez që i rasin ta falenderoj, duke i ofruar dhe në vend të gjitha faktet dhe argumentat, pavarësisht se gjithmonë ishte insistimi i Besnikut që jo mi dërgo, dhe dalim prapa atij që ato do kenë shkuar.
Neve në parim në komision e pam dje dhe e shohim të arsyeshme që ky plan duhet kaloj, që e ndihmon shumë Tiranën. Është për herë të parë që ndodh një gjë e tillë, kaq e madhe, kaq e po themi e nevojshme që duhet ndodhi. Dhe them se mund të hajë debat shumë kohë, të gjithë mund të bëjmë pyetjet e veta, por në fund do jetë ajo që unë do isha shumë dakord domethënë për këtë lloj plani që të vazhdonte. Faleminderit. Faleminderit nga LSI e Endrit. Pikë së pari do thoya që ajo çka grupi i këshilltarëve të LSI-s propozoi për këtë takimin për mbledhjen e sonte kishte bënë kryesisht me ato indicie që kishim mbi transparencën e planit. Dhe duke qenë korrekt në respekt të transparencës, ne kërkuam që seanca e sotme të jetë e hapur për opinionin publik, ashtu si kundër dhe rregulloria e Këshillit Bashkiak e kërkon dhe nuk ka këtu asnjë vendim kundër rregullores, ose zbatim të rregullores dhe për këtë ram të gjithë bashkarisë dakord për të komunikuar me njëri tjetrin mbi këtë çështje. Sigurisht që ne e vlerësojmë që Tirana duhet të ketë një plan urbanistik dhe ne nuk jemi këtu për të ndjekur një proces i cili bllokon planin urbanistik, por jemi këtu për të sqaruar me detaje, për të komunikuar dhe me persona të cilët kanë qenë prezent qoftë nga administrata e bashkisë, por dhe me urbanista apo arkitekt mbi këtë çështje dhe jo për ta bërë këtë çështje politike dhe për thënë jo vim sot në mbledhje, nuk vim për këtë çështje. Historia është shumë e thjeshtë. Ne kërkojmë që në emër të grupit këshilltarëve të Lëvizjes së Integrim të ketë një prezantim të tillë, pyetje siç kemi ne kemi rreth 45 pyetje si grup këshilltarësh mbi këtë çështje dhe nuk mendoj se ka një gjë të keqe këtu që të komunikojmë dhe pastaj pasi të qartësohemi gjithë mbi këtë proces të kalojmë në vendimarrje. Mendoj që kjo është më e drejta që duhet bëj dhe që duhet kërkoj një këshilltar, sepse të drejtën për të informuar dhe drejtën për të qenë transparent me opinionin publik nuk na e ndalon njëri. Ndaj unë propozoj që të vendosim orën po brenda ditës në kur do e kalojmë në këtë seancë do gjimore pyetjes përgjigje që përveç se zëvendës kryetarit të bashkisë të ketë dhe ekspert që kanë qenë pjesë e këtij artimit i planit urbanistik me qëllim që të shuajmë një herë përgjithmonë ato zëra të cilat janë skeptik për këtë proces. Kjo ka qenë kërkesa jonë që prej fillimit për të kuptuar edhe një herë që interesi i lëvizjes së listë për integrim, interesi i grupit këshilltarëve të LSI-s në Këshillin Bashkiak është interesi i drejt për drejt i qytetarëve. Ne jemi njerëz serioz, kemi marrë një mandat nga qytetarët e Tiranës dhe jemi këtu për të mbrojtur interesat e tyre, me qëllim që nesër kur të ballafaqohemi secili me ne në lagjen tonë, në shpinkun e banë, në zonën tonë, të jemi të qartë mbi këtë plan urbanistik dhe mbi këto pikpyetjet që mund të ketë rreth këtij plani. Është e natyrshme që një sipërmarrje kaq e madhe është plani urbanistik i Tiranës të ketë dhe pikpyetje mbi këtë plan, sepse nëse nuk do kishim debat konstruktiv mbi këtë çështje, atëherë do thonë që kjo nuk është çështje, por ndaj kemi kërkuar që të ketë një dëgjes të tillë që ne të gjithë të jemi të qartë për planin urbanistik dhe kjo nuk bëhet për çështje politike, por kjo është në interes qytetarëve, sepse dhe nga prezantimi që është bërë planit urbanistik, dhe nga dëgjesat publike që ka pas, po themi që prej fillimit, vim në një moment ku ky është momenti final, ku ne do ta votojmë dhe nuk ka asnjë gjë të keqe nëse ne të gjithë kërkojmë një gjë të tillë dhe bim dakord. Ndaj mos mendoj që nëse nuk ka diskutime mbi këtë çështje, të ndajmë orën ku ne do kemi këtë seancë pyetjesh dhe këtë seancë dëgjese dhe të pasaj të marrim përgjigje dhe në bazë të asaj qartësie që ne do kemi nga administrata e bashkisë apo nga personalitetet cilët kanë marrë pjesë në hartimin e këtij plani urbanistik, të marrim dhe vendimin. Pra kjo ka qenë kërkesa jonë dhe ndaj kërkova dhe fjalën për sqaruar edhe një herë, por mbi gjitha për të kaluar në një seancë të tillë pyetjesh përgjigje me qëllim që të orientojmë dhe opinionin publik, sepse vetë personalisht kam disa shqetësime në këtë drejtim që kanë ardhur si shqetësime qytetar për
planin urbanistik dhe mendojmë që në këtë seancë këto shqetësime ti ballafaqojmë me personat përgjegjës me qëllim që të gjithë ne të qartësohemi në këtë proces. Faleminderit, ashtu sikurse e thatë dhe ju, seanca është e hapur. Unë kam orarin kryetarët e grupeve të LSI-s që e kërkuan edhe të Partisë Socialiste, kanë sjellë orën 16:00 për pikërisht për përgjigjet që bashkia duhet filloj të japi kërkesave tuaj, që tashmë nuk e di duhet jenë proces paraqitje. Nëse ka dhe tjerë, seanca është e hapur, radhën e ka Akili. Mundet vetëm 1 minutë Atëre, teknikisht ne jemi duke vepruar kështu deri tani. Nëse cilën prej fjalimeve ku ka pyetje, çdo pyetje po shënohet, në mënyrë që në orën 3 kemi mundësi të japim përgjigje, patjetër më pas në orën 3, gjatë të bëjmë një moment të parë ku të marrim përgjigje të gjitha pyetjet e ngritura gjatë fjalimeve të këshilltarëve dhe më pas të vijojmë me pyetje përgjigje drejt për drejta në atë moment për çdo pyetje tjetër. Kështu që mund vijojmë ndoshta me fjalimin sekretarit të dhe shënojmë çdo pyetje që të caktohet. Po, nuk ideja e orarit fiks do jetë në vijim të diskutimeve. Në momentin që mbyllen diskutimet, atëherë mund të jetë i gatshëm procesi i përgjigjes së pyetjeve. Çdo këshilltar që është paraqitur në listën e emrave ka drejtën e fjalës. Mund të vazhdoni, Akil, faleminderit. Baza është shumë e thjeshtë. 3500 faqe, 5 ditë pa kohë. Dhe flasim për kushtetutën e qytetit për sa i përket leve të ndërtimit. Ndërtimi i cili është një sektor jetik për ekonominë e një krye qyteti, por ku në Tiranë, për shkak të ndryshme, korrupsioni, zbatimi keq i rregullave, nganjëherë dhe ignoranca, ka bërë që sot Tirana të jetë një xhungël urbanistike. Dhe me shumë drejt gjithë kolegëve i bashkohem, kjo ideja e farsës që ne po luajmë më kujton një shprehje të ambasadores amerikane në OKB para një jave, ku në referencë ndaj shkatrimit jo nga betoni, por nga lufta një qyteti në Siri, tha, po i drejtoj ambasadorëve të tjerë, tha, a keni gram digniteti dhe turpi për sa i përket votës që preku Alepo. Dhe unë dua t'ju bëj një pyetje, ajo ka ngelur një gram turpi qytetarie, një gram digniteti që të pranojmë farsativa për sa i përket një qyteti si Tirana, i cili është i përçutnduar në këto 25 vite. Dhe edhe njerë, domethënë u referova një ambasadore shumë nderuar, merreni si kompliment. Dhe në këtë logjik unë do të vazhdoj me shumë pak pika të shkurtra për sa i përket realisht kësaj problematike që është plani vendor. Dhe duke qenë se mes nesh nuk është se jemi të gjithë urbanistë, ekspert, dhe domethënë po i bëja referencë edhe njohurive personale, ku mund të referohemi për të gjykuar nëse një plan është i mirë? Cilat janë referencat, vizioni, dëshira, ëndra që ne kemi për fëmijët tanë, për gjyshrit tanë. Dhe ripërsëris, unë nuk jam arkitekt, mbase këshilltarët tanë të nderuar janë jo vetëm arkitekt, por urbanistë. Dhe nga kultura ime e përgjithshme, unë vetëm një mendje më erdhi, është një baron francez, Haussmann quhet, që 1850-ën nxorri një parim shumë bazik, edhe aty duhet vi tani tek vizioni i qytetit. Ai thoshte Parisi duhet jetë shumë thjeshta, më i bukur, më i madh, më i shëndetshëm. Vizioni. Dhe unë kem sot programin këtu përballë, që na keni paraqitur ju, dhe unë nga çfarë dëgjoj edhe nga Rion Veliaj, Tirana thot do të jetë më e dëndur, më e ndotur, më e pajetueshme. Edhe do ta shpjegoj. Ky është një plan arkaik. Arkaik sepse teknologjitë e reja bëjnë që 50% e vendeve të punës që krijohen sot anë mban botës, në vende të zhvilluara ku ne aspirojmë, bëhen në distancë. Pra, vendi i punës nuk është më i lidhur me vendbanimin. Pika e parë. Pra, është një plan arkaik sepse e ignoron totalisht këtë dimension të mobilitetit të punëmarrësit. Momenti i dytë, është pa vizion. Si mund të quhet vizion një projekt i cili është për 13 vite? Jemi 2017, kjo është TR 030, si një targ makine, një makinë që shkon drejtimin e padur. Më vjen keq, Haussmanni ishte 1850-ën, dhe që atëherë thoshte më i bukur, më i madh, më i shëndetshëm. Ku është vizioni 150 vjeçar në këtë plan? Do ta shpjegoj pak. Është i dyshimt, është një plan i dyshimt sepse siç e tham, dhe ju vetë, gjithë qytetarët, media, qytetarët që na ndjekin, nuk ka rëndësi, unë i bëj thirrje ndërgjegjës qytetarëve me që ju e keni humbur. Nuk ka ndjeni.
Dhe e fundit është një plan që shef nga e shkuara, sepse është reminiscencë e Erjon Velis, baraz, kopje, fotokopje e keqe e Diramës. Tash ta shpjegojmë në terma teknik. Ky është hyrja politike, sepse shpeshherë keq kuptohemi. Ky ka disa kundërthënie të tmerrshme në rrafshin ekonomik. Plani thot, dhe Erjon Veliaj sapo e tha, do t'i nxjerr bizneset jashtë Tiranës. Dakord? Por kjo krijon më shumë trafik, pra në kupton më shumë rrugë, nevojën për më shumë mobilitet. Pra, pse po i nxjerrin bizneset nga Tirana? Që të krijojë më shumë trafik, pa qartësi. Kundërthënie tjetër, ndërtimi, thot do ndërtojmë më lart. Po dakord, që ose ndërton më lart, duhet ndërtosh dhe më poshtë, e kam fjalën për kanalizime, për usjevse, po ndërtove më lart, ka më shumë banor, që do thot ka më shumë plera. Pra qyteti do bëhet më i ndotur, po ndërtove më lart, do thot që ka më shumë zhurmë, ndotje sonore, po ndërtove më lart, do thot që ka më shumë shëmti, pra ndotje dhe vizuale. E shikoni, është kundërshti. Vazhdojmë me gjelbrimin. Thot që do të bëhen disa unaza të gjelbra. E tha vetë në krah të rrugës, po ky është kundërsens, sepse nëse ti bën një gjelbrim në krah të rrugës do thotë që ti do përdorësh makinën për të shkuar te ky gjelbrimi, madje duke ecur. Kundërsens. Dhe e dini çfarë më kujtoi kjo? Ndjes disave këtu mund t'ju duket vulgare, por po lana, shtrati i lanës është bërë shumë i bukur, është i gjelbër realisht. Por nuk di nuk shoh madje ndonjë fëmijë që ecën në shtratin e lanës. Nuk shoh ndonjë pensionist që ulet në krah për të shijuar aromat e lanës. E po ju në këtë plan thoni do të krijojmë këto unazat gjigande me gjelbrim dhe do të jenë makinat dhe pemët në të njëjtin vend dhe fëmijët do të lozin në krah të makinave, çfarë çlirimi, le të gëzohemi, po ta bëjmë Tiranën më të jetueshme. E kuptoni çfarë kundërthënies? Vazhdoj. Ruraliteti. E thash pak më parë. Sot jemi në një dimension teknologjik, madje edhe urbanistik, i cili ruraliteti është komplet kundërt. Sot jemi dëshmitar, mos bëjmë të verbër, nga ku pse ky plan është korruptiv, i keq. Sot banesat më të shtrenjta nuk janë në qendër Tiranës, janë jashtë saj. Dhe ne sot komplet arkaik themi fshatin do e bëjmë Tiranë, ishte reforma territoriale, apo Tiranën fshat. Unë s'e kam kuptuar këtë gjë. Unë shoh vetëm një Tiranë, shoh një Tiranë e cila mund të jetë dhe rurale dhe urbane, por më vjen keq. Erjon Veliaj më duket madje ka bler vetë një shtëpi në fshat, pra fshatar, nuk e di, ta pyesim, kundërvënie. Është një problem gjithashtu kundërthënie sociale. E tha disa herë, më shoj shumë lart, do ndërtojmë lart në qendër, e tha disa herë kuvat larta në qendër. Po mirë më zotëri, a është më i shtrenjtë aksesi në strehim në qendrën e Tiranës? Po. Në qoftë se ti ndërtron dhe sjell gjithë ato efekte kolaterale, që nuk futet dot një ambulancë, që nuk futet dot një zjarr fikës, kujtoni zjarret e ditëve të fundit tek shumë e radhë. Ti pra po ndërton shtrenjtë, degradon cilësinë e jetesës, bie vlera e ndërtimit në qendër, dhe përfundimisht do t'i detyrosh përsëri të krijosh ca mini ghetto sepse më të pasi do të largohen, është kundërthënie. Momenti i dytë. Gjatë gjithë kohës thuhet fjala metropol. Metropol për këtë. Qytetarët le të na ndjekin, nuk e di nëse kemi qartë çfarë themi, po metropolin rreth parë është një hapësirë urbanistike e cila është jo diskriminuese ndaj burimeve që rrethojnë. Ky plan është racist. Zona pas Kuqanit dhe Kamzës nuk përmendet një moment vetëm, dhe atë janë 200.000 banor, 200.000 klientë, janë 200.000 klientë, 200.000 banor të një zone, po qyteti afër, po të cilët vinë dhe harxojnë paratë e tyre në dyqanet tona, janë banor të cilët vinë shërbejnë spitalet tona, pse mos them atje dhe në shkollat tona private, pse jo? Pra, ne themi, ne jemi Tiranas, dhe duam të shërbejmë vetëm për dimensionin tonë, duke harruar që shikohet se metropoli është dhe ndërveprimi i qytetit me qytetet limitrofe, përfshirë Kamzën pas Kuqanin. Dhe unë ja po ju pyes, a keni konsultuar? Ju thoni do bëni një rrugë, po e kuptojnë që keni antiekonomike, s'doni të bëni rrugë. Antiekonomike mos të rrisni rrugët me Kamzën, aty janë 200.000-300.000 banor të cilët janë frymarrje ekonomike për konsumin e bizneseve Tiranës. Pra jeni racist, sepse niseni nuk jo një qasje urbaniste, por një qasje bostën politike. Përsëri metropol, problematika e metropolit. U shokova dhe dua që gjithë qytetarët që na ndjekin të mendojnë pak edhe për këtë zgjerim në bulevardit. Gjatë fushatës, Erjon Veliaj përmendi një gjë që i bën nder shqiptarit. Mua të parit. Krijimin e një parku të feve. Por këtë park ai e neglizhoi dhe dini me çfarë ka zëvendësuar, flas për të gëzetimi i bulevardit, me parkun World Park e quan, World Park, dhe do të thojë gjitha ambasadat
Si në komunizëm, ambasadat ishin te rruga ambasadave, një territor izoluar, që shkoni vetëm ato që kishin marrëdhënie me tuajt. Gjithë ambasadat thotë do t'i fusë ky parku në mënyrë që ndërtimet që do të bëhen tek zgjatimi i bulevardit marrin më shumë vlerë, pra që ranë ambasadave, dhe qytetari i thjesht që po gëzon gjoja për këtë zgjatim bulevardit 3 thotë, po çfarë do bëjnë? Unë vizat për momentin s'kam, isha s'ta kthehen. Çfarë do bëj tek rruga e re e ambasadave? Pra po bën një bllokim territori, një izolim, po bën një getoizim institucional në një territor që ne themi shfrymarrje e re. E kuptoni çfarë? Ky është metropoli, ne po bëjmë investime për ambasadat, vazhdojmë në tutje. Përsi o gjitha metropol. I shokuar madje të shihja që e kanë rikonfirmuar. Sharra është vetëm pak metra nga territori i brendshëm i Tiranës, përsëri aty do të jetë. Sharra e ardit Gjoklajt, vrasjes më të fundit, nuk do të lizë. Po si mund bëjmë një metropol kur ti ke një impjant mbetjesh, madje me një incinerator që do të vijë nga Italia, metra nga qyteti jot. Nuk është metropol kjo, kjo është një, nuk e di, kanibalizëm mjedisor do thoja. Vazhdojmë në tutje. Përdoret fjala metropol për 2030-ën. Të nderuar këshilltar, a lidhet Elbasani me tren, me një tram me Tiranën? S'di të kem gjeni. Kavaja, Kamza, Durrësi për momentin ka një tram, një linjë të shpejtë. Metropoli është që ti mund të kesh një distancë shumë të shpejtë, të madhe, por që lidhet shpejt me një mjet të shpejtë. Për 30 vjet këtu nuk parashikohet asnjë lloj plani, pra realisht tramin këto e hoqën, e përmendi vetë Erion Velia, kështu që prapë se kuptoj pse metropol, abuzime pra. Vazhdojmë me pikën e tretë. Kuat. Kuat është problemi më i madh i këtij plani sepse duke shpikur këtë konceptin e transfertës së lejeve, pra që nëse e tha disa herë, ju lutem qytetar, bëjni besoni veshët tuaj, ndërgjegjen tuaj. As mua mos më besoni, kërkoni ju vetë, hulumtoni. Tha tekstualisht, sa më e vogël sipërfaqja, po themi, aq më lart do të shkoj, 1, 2, 3, 4. Pra, kuva, po si do të bëhen këto? Kush i vendos këto? Bonus, në plan u tha që është fut një sistem bonusi dhe po e ritheksoj, thot, ul gjurmën, rrit intensitetin. Pra, kuva, si do të bëhet? Pse do ndërtohen? Unë nuk di të them, kam dëgjuar madje që Tirana po ka nevojë për ndërtime, s'po them, por thuhet që janë 50.000 banesa që nuk janë shitur në Tiranë sot. Pra, pse po e shtojmë intensitetin e qytet kur ka një portofol të pashitur banesash? Mister, base korrupsion, base modeli Rama që kolegu Fabian Topoaj përmendi kaq mirë. Pika 4, transporti, tragjik. Trami nuk u përmend, iku. Është futur një koncept të ri për linja të dedikuara autobusi. Që do të thotë, qytetarët e Tiranës që kanë një mjet, ose që mund të parkojnë edhe në krah rrugës, nuk do të kenë mundësi të lëvizin normalisht, sepse ato hapësira që mund të jenë në rrugë kryesore, siç bëhet rruga Kavajës, po themi, rruga Durrësit jo, por disa rrugë kryesore ku mund të kalojnë këto autobusi i shpejtë që i quajnë, do të bëhet një linjë dedikuar, pra trafiku do të ngushtohet edhe më shumë. Shikoni çfarë u bë me qendrën. Po vuajmë çdo ditë një trafik të tmerrshëm që krijon kaos, stret dhe ndotja mjedisi. Dhe pikërisht në këtë situatë Erion Velia e pati idenë brillante, hajde të fusim tash një linja të dedikuara, ta mbysim dhe më shumë qytetin. Unë nuk e di, vazhdojmë me ide brillante, është një koncept i dytë. Park and ride. E ka lënë në anglisht madje. Çfarë do thot park and ride? Një biznesmen, një banor, një turist, një njerëz, kushdo qoftë, do të marrë makinën, do të parkojë në një parking të madh, gjigant parimisht, diku në rrethinat e Unazës, dhe më pas do të futet nëpërmjet autobusave në brendësi qytetit. Pika parë. Në atë plan, unë nuk i pash këto hartat e këtyre parkingjeve të mëdha. Pika dytë. Në të gjithë botën ky koncept park and ride është demode, nuk përdoret më, përdoret vetëm për ndërlidhjen tren, autobus, makinë, pra për ato gjën metropol që ne se kemi realisht akoma. Dhe pika e fundit, kjo punë autobusave. Më fal, qytetarët që po na ndjekin, a nuk kemi dëshmitar që autobusa dolin një dështim dhe pse u rrit çmimi? Mungojnë abonet, çmimi u rrit, por shërbimi është më i keq, rradha e gjatë. Qytetarë që presin autobusin, madje mediat para disa ditësh tha vetë që ishte një praktikë korruptive kështu më radhë. Domethënë, korrigjoj një ekzistuesen, pa hajde të shkojmë tek e ardhshmja. Këto i quajnë vizion. Dhe fundit, aty ku më erdhi shumë për të qeshur, të nderuar këshilltarë që siç u thash, 3500 faqe, unë nuk besoj që asnjë keni lexuar, futet koncepti sharing mobility. Tani, sharing mobility, për ato që nuk e di, ose të paktën kështu e kuptojnë, sepse e thash, nuk jam arkitekt, pra ne kemi nevojë për shumë dialog. Ideja është që do jetë një makinë me qera, ose një biçikletë me qera, dhe në Tiranën tonë të 100.000 azilantëve, një makinë me qera do të paguhet nga dikush me qera, biçikleta e kështu me radhë. Pra, mbase në afatgjat mund të krejmë dhe koncesione. Mbase në afatgjat, ky do thoj, s'keni drejt keni makina, makinat i ka vetëm një firmë në Tiranë dhe ju do t'i merrni me qera makinat. Mund të shkoj deri këtu ambicia
inovatore e një plani që ju nuk e njihni. Pika e 6. Tani, kjo është për mua shumë tragjike sepse qytetaria, qyteti, është një hapësirë ku çdo banor ka të drejtën të mendoj që fëmijët që do të na ndjekin do të jenë më mirë se ne dhe prindrit tanë. Dhe i gjithë procesi i këtij plani, mungesa transparencës, mungesa dialogut, njovat për kuva mbrapa operës Tiranës, siç e dëgjuat nga kolegu të parë kështu me radhë. Më shqetësojnë sepse i druhem shumë që atë që bëri Rama për 11 vjet do ta vazhdoj përsëri Veliaj për 10 vjet të ardhshme, 4 vjet, 20 vjet, nuk e di, sepse ky është një projekt afatgjat. Ne do ta ndrojmë planin çdo 2 vjet, e sikur ndroj kryetar bashkie. Dhe i shqetësohem shumë paftyrësisë son për të lënë trashëgiminë një qytet të betonizuar. Një qytet që ju vetë dini nuk ka trotuare, nuk ka banjo publike. Më falni, u bën ca kioska ku keni parasysh për çfarë po flas. Një qytet i cili nuk ka parkingje dhe e dini çfarë do të them, kjo është realisht do të bëhet një qytet klientelist. Vrasja e mobilitetit, siç ka bërë kohët e fundit që nuk i lejon njerëzit të kenë makina, arrit tarifën e parkingut, është vrasja e lirisë së individëve për të patur në dorë përditshmën e tyre. Ky do thotë, do të parkosh vetëm këtu ku të them unë. Nuk të jap drejt të lvizësh, do të lvizësh vetëm si të them unë. Këto janë qasje shumë centralizuese të shkuara edhe për botë. Pra, të nderuar qytetar, të nderuar qytetar bashkiak, unë kam shumë respekt për ju, ju krahasova me ambasadorën amerikane në OKB, ju lutem. Shikoni sa lart e ngrita stekën. Ajo që po ju them është që bëjeni thirrje ndërgjegjes suaj, unë i bëj thirrje edhe LSI-s, nuk ka nevojë Tirana për kaq urgjencë. Le të marrim një muaj tjetër, ta diskutojmë dhe unë i pari do ta votoj në rast se bëhet siç duhet procesi. Të marrim kohën për të mos e bllokuar Tiranën. Hausman që përmenda në fund për ta mbyllur, e ka bërë atë projekt në 1850. Dhe dini ku ishte kurrajo? Shëmbi 1/2 e shtëpive të Parisit. 16.000 shtëpi në 1850 u shëmbën, vetëm që të bëjnë bulevardet e reja dhe sot Parisi është qyteti me 60 milion turistë në vit. Juve doni të bëni një Tiranë fshat. Më falni që po bëj. Unë kam shumë respekt për fshatin, unë madje punë vetë për bujqësinë, por kur them fshat do të thotë që është pa urbanistik, është pa rrugë, është pa mundësi për të zhvilluar, pa frym për ekonominë. Siç thash pak më parë, dhe racizmi ndaj bashkisë limitrofe Tiranës pak më në veri. Me kaq që mbylla, ju lutem, thirrje ndërgjegjes tuaj nëse ju ka ngelur pak turp dhe ta shtyjmë për më herë tjetër. Ju faleminderit. Okej. Fundi ishte i panevojshëm, Meridian, po. Jo, e kam unë, kryetar. Po. Atëherë, në fakt e mora fjalën sepse dëgjova këtu një përsëri një mal me balt, i cili me thënë të drejtën mbas gjithë asaj pune të lodhshme, disa ditore të komisioneve, ku ekspertët e bashkisë së bashku me ekspertët e jashtëm të studiove ndërkombëtare që punuan për planin, treguan me hollësi një punë për cilën të paktën gjithë ne që e dëgjuam, duhet ndiheshim krenar. Unë personalisht dhe këshilltarët që përfaqësoj, jemi vërtet me kokën lart, sepse ajo që kemi dëgjuar të na prezantohet nga skuadra e bashkisë është një punë e cila duket. Është njësoj si ajo shpreha fshati që duket nuk do kallauz. Nuk ka rëndësi të themi se sa faqe letër janë printuar, por ka rëndësi të kuptojmë se çfarë përmbajnë ato faqe letër. Është një vit punë në zbatim korrekt të një vendimi të këtij Këshilli Bashkiak në dhjetor të vitit 2016 për të bërë Tiranën me një plan zhvillimi urbanistik të ri për 15 vitet e ardhshme. Vum ca piketa në atë mbledhje, pikërisht në vitin e kaluar, një vit më parë. Ato piketa, të cilat ram dakord së bashku, janë marrë një për një, janë analizuar, janë bërë studime të panumërta dhe sot jemi përpara një plani urbanistik, një plani zhvillimor për qytetin e Tiranës, i cili mbledh të integruara interesat e të gjithë qytetarëve si në qendër dhe në periferi, si në Tiranën qytet, ashtu dhe në zonat rurale. Ne jemi forcë e majtë dhe synimi ynë kryesor është që mirëqenia sociale dhe qytetari të jetë në qendër të këtij plani. Në fakt, ajo që ndodh vërtet me këtë plan, që na është paraqitur nga Bashkia e Tiranës, ka në fokus të tij kryesor pikërisht një jetë më të mirë për qytetarët e Tiranës.
Përveç politikës së baltës, e cila është një gjë e shpeshtuar sidomos kohët e fundit, ajo që vlen të theksohet ka të bëjë me faktin se ne nuk jemi ekspert urbanistik, nuk jemi as arkitekt as inxhinier. Prandaj dhe ja kemi besuar këtë punën një stafi të kualifikuar të Bashkisë Tiranës dhe studios ndërkombëtare, të cilët na kanë paraqitur atë projekt teknik i cili përmbush më së miri çfarë ne tham në mbledhjen tonë të vitit të kaluar. Në fakt, ky plan 15 vjeçar, Tirana 2013, merr në konsiderat një qytet intensiv dhe policentrik, një metropol intensiv në rritje brenda kufive të saj ekzistus, duke vendosur hapësirat e saj të pashfrytzuara dhe duke zëvendësuar ndërtesat e vjetra që konsumojnë sasi të lartë energjisë me një arkitekturë të re estetike dhe funksionale për mjedisin. Kthimi i Tiranës në një qytet me disa qendra nuk bën gjë tjetër veç se rrit cilësinë e jetës së qytetarëve. Rrit cilësinë e jetës së qytetarëve, sepse edhe investimet e bashkisë sa i takon shërbimeve publike do të fokusohen në ato që quhen qendrat e Tiranës, të cilat tashmë shtohen dhe mundësia e qytetarëve për të lëvizur drejt këtyre qendrave, për të patur atje banesat e tyre, por edhe shërbimet, është një mundësi që ja ofron ky plan, një mundësi që përveç banimit të qytetarëve në këto zona, u rrit atyre jo vetëm cilësinë e jetës, po dhe dinjitetin për të jetuar me shërbime të sakta. Rreth këtij vizioni është përcaktuar shumë qartë dhe gjurmimi i shkollave dhe kopshteve dhe çerdheve të reja. Rreth këtij vizioni është konceptuar shumë qartë dhe rrjeti i transportit dhe shtimi i unazave të qytetit. Rreth këtij vizioni është përcaktuar shumë qartë se si investimet të cilat kryen nga fondet që mblidhen nga taksat dhe tarifat e bashkisë të shkojnë në më shumë shërbime për qytetarët dhe të optimizohet përfitimi i tyre nga një numër sa më i lartë i tyre. Ky është vetëm një nga vizionet e planit urbanistik që unë doja ta përmendja, pikërisht për të sqaruar se politika jonë për rritjen e mirëqenies së qytetarëve është adresuar në këtë plan. Do të përmend edhe një faktor tjetër që është shumë i rëndësishëm. Ky plan, në mënyrë shumë të qartë, arrin të integrojë interesat e qytetarit në qytet me interesat e qytetarit që banon në zonën e fshatit. Zonat e fshatrave të banuara do të kenë mundësinë të përfitojnë njësoj shërbimet me atë cilësi siç do të ndodhi në poliqendrat e Tiranës. Do të kenë mundësi të kenë rrjetin e tyre të tregtimit. Ky plan i shton zonave rurale toka bujqësore, rreth 10 fish më shumë. Tokat që më përpara me planet klienteliste të paraardhësve tanë, të atyre që ju përfaqësoni e dashur opozit, ishin planet cilat tokën bujqësore e kishin kthyer në tokë për ndërtim. Ishin planet cilat tokën për ndërtim në zonat bujqësore e kthyet në fshatra ku vërtet nuk ka kanalizime dhe sistem të ujit të pishëm, por ka gropa septike dhe puse për ujin e pishëm. Ne nuk duam më që të ndodhin këto çështje. Ne duam që në zonat rurale të zhvillohet bujqësia, të marrë hovë prodhimi ekonomik dhe vlektoral, pikërisht i këtyre natyrave. Sigurisht, nevojat e banorëve të fshatrave për banes janë adresuar gjithashtu në këtë plan, ku parashikohet gjithashtu edhe ndërtimi për banesa personale në këto fshatra. Madje dhe një gjë më shumë. Ky plan ka lehtësuar procedurat për leje ndërtimi për banesat vetjake, qofshin këto në zona e qytet, qofshin këto në zona fshati. Duke hequr një mal të madh me peripeci që qytetarëve u duhej të ndiqnin si për të ndërtuar një pallat, si për të ndërtuar një banesë vetjake. Më përpara madje, përveç këtij mali të madh peripecish, duhet edhe të paguanin tarifat e korrupsionit në administratën e mëparshme. E sot nuk është më kjo, sepse ky plan i ri urbanistik, siç edhe është treguar gjatë këtyre muajve, rreth një viti e gjysmë që kjo bashki po funksionon, transparenca, mungesa e informacionit që ka qenë në kohën tuaj nuk ekziston më, por qytetarët e kanë të plot informacionin se si të aplikojnë. Ama dhe ky plan e përforcon këtë çështje. Po ti keni lexuar mirë materialet e vëna në dispozicion, se s'kishit nevojë të lexonit 1300 faqe, po të lexonit përmbledhjen ekzekutive të planit ekzekutiv që ishte 23 faqe, që është e qartë dhe për një qytetar dhe për një ekspert urbanistike. E keni shumë të qartë se kush është vizioni këtij plani, kush janë projekte strategjike, çfarë merr INFOCIP, kush janë projektet afat mesme, afat gjata,
sa janë faturat financiare, si buxhetohen, dhe në fund, ajo që është më e rëndësishme se askush nuk po e përmend këtë, ka të bëjë pikërisht me faktin e lehtësimit të procedurave për leje ndërtimi. Një, për banesat vetjake, dhe e dyta është lehtësimi i marrjes së informacionit për të kryer një ndërtim në Tiranë, në të gjithë territorin e saj, qoftë ky çfarë do lloji. Nëse e lexoni këtë përmbledhjen ekzekutive që nuk e keni parë tullës ta lexoni, se ju ka zënë syt 1300 apo 5000 faqe sa thoni, e keni kaq të qartë të shpjeguar se sa eficiente do të jetë marrja e informacionit për të marrë një leje ndërtimi apo për të marrë një informacion se çfarë do të ndodhi në zonën tuaj apo në zonën e qytetarëve që ju përfaqësoni, sepse të gjithë janë duke folur me një kakofoni që nuk mbaron, por askush nuk po thot një gjë konkrete se çfarë ankese nga qytetarët keni për një zonë të caktuar. Sigurisht, unë e thash dhe në fillim, çështja e planit urbanistik është një çështje shumë teknike, që kërkon ekspert për ta kuptuar. Ama jam e hapur që çdo pyetje që ju keni këtu, edhe sikur të na zgjas 2 ditë, ta drejtojmë të gjithë së bashku, të marrim informacionin që duhet, sepse do na duhen përgjigje nga ekspertët. Ama ju nuk mund të thoni që informacionin nuk e keni pasur në materialet që janë dorëzuar. Pikërisht në fund të këtij materiali përmbledhës keni dhe një prioritet që ka ky plan për ta lehtësuar marrjen e informacionit, transparencën dhe aplikimin për leje ndërtimi. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që atë makutërinë e mëparshme se ti afrohesh e Bashkisë Tiranës për një leje ndërtimi ishte pothuajse e pamundur sepse ju e kishit çuar këtë në gjërat më të paarritshme, sot nuk e keni më. E kemi provuar në 1 vit e gjysmë. Kemi dhënë shumë më shumë leje ndërtimi për një periudhë shumë më të vogël se sa keni dhënë ju. Edhe gjatë e krahasuar me të dhënat kur ju nuk e kishit moratoriumin. Gjithsesi, unë nuk dua të ndalem tek faktet se çfarë bët ju dhe çfarë bëm ne, sepse siç e tha dhe kolegja ime më parë, në momentin që ndizet drita, errësira ikën. Puna e Bashkisë Tiranës është një punë e cila ka qenë e qartë, e dukshme për qytetarët dhe ashtu siç për çdo punë tjetër kjo bashki, premtimet që ka bërë i ka mbajtur me rigorozitet, me cilësi, e orientuar drejt interesit qytetarit dhe ky plan urbanistik në gjykimin tim. Për aq sa unë kam lexuar, për aq sa kam konsultuar dhe kam kuptuar nga orë të tëra mbledhje me përfaqësuesit teknik të bashkisë, mendoj se i përgjigjet totalisht asaj që ne kemi kërkuar dhe kemi vendosur së bashku në mbledhjen e dhjetorit 2016-s. Një qytet intensiv policentrik, një qytet aksesueshëm, një qytet me biodiversitet, një qytet të qëndrueshëm, një qendër e cila ruan traditat mesdhetare, një qytet krijues i cili i jep mundësi të gjithëve të zhvillojnë qoftë bizneset e tyre, qoftë industrinë e teknologjisë lartë prodhimit, qoftë zejtarin, qoftë zhvillimin e zonave të veçanta ekonomike apo tregtimi bujqësor, si dhe një qytet të zgjuar. Një qytet i cili e ndërton të ardhmen e tij në mënyrë transparente, ku qytetarët përfshihen së bashku me institucionet dhe aktorët në përmirësimin e cilësisë jetës tyre. Kemi një qytet gjithëpërfshirës që na i jep ky plan, një qytet i cili e bën Tiranën një metropol, duke jo vetëm na kthyer ne atë dinjitet të munguar të kryeqytetit që nuk e kemi patur, por duke na dhënë mundësinë sipas këtij plani të bëhemi dhe një kryeqytet i Ballkanit, me një sipërfaqe të gjelbër qindra mijëra herë më shumë se ç'e kishit ju më përpara, të cilën e kemi filluar tashmë ta bëjmë dhe më vjen keq ndoshta ju lavdia ju bën xheloz, ndoshta ju bën të ndiheni keq sepse nuk keni asnjë argument logjik konstruktiv për cilin ju do të mundni ta hidhni poshtë këtë plan. Nëse do të keni, siç kemi bërë me çdo këshilltar tuaj gjatë komisioneve për çështje konstruktive që kanë folur, i kemi trajtuar deri në fund, madje shumë prej tyre dhe i kemi përqafuar si ide, patjetër që do merren konsiderat. Por unë nuk kam dëgjuar në 4 ditë që ne po merremi me orë të tëra për këtë plan, me diskutime, me komunikime, nuk kam dëgjuar një argument i cili vërtet ka nevojë të rishihet sepse ka një gabim në këtë plan. E pra nuk ka. Kemi një qytet i cili do të funksionojë 24 orë për gjithë qytetarët. Dhe këtë na e mundson ky plan. Kemi një qytet i cili, siç e thash dhe më parë, do të na rrisë cilësinë e jetës. Kemi një qytet i cili do të na shtojë mundësinë për të jetuar në Tiranë dhe për të mos kërkuar të shkojmë në vende të tjera. Kemi një qytet i cili do të ketë më shumë qytetarë të ndërgjegjshëm, sepse siç do t'ja u ofrojmë ne qytetin qytetarëve, ashtu dhe qytetarët do të dinë ta ruajnë atë. Ju falemnderit. Faleminderit, Erisa Xhixha, nga LSI-ja.
nderuar kryetar, nderuar antar të Këshillit Bashkiak Tiranës. Është një moment vendimtar për vendimet që merr ky këshill. Diskutojmë sot planin e përgjithshëm vendor, i cili do të vendosi kornizat e gjithë organizimit qytetit, dhe jam shumë e lumtur që sot bëjmë gjithë të diskutim dhe që është bërë një seancë e hapur për gjithë pyetjet që ne mund të kemi rreth këtij plani. Unë do të vlerësoja disa gjëra te ky plan për të mbritur pastaj te disa pyetje çështje që për mua si qytetar, prind janë prezente në gjithë hulumtimin që unë i bëra këtij plani dhe diskutimeve që ne kemi pasur me ekspertët. Unë vlerësoj te ky plan së pari vizionin e tij për të pasur një akses më shumë të qytetarëve dhe për të vendosur disa standarde europiane për sa i përket risive që sjell ky plan të korsitë e biçikletave, duke i dhënë një dimension të ri qytetit, të aksesit që do të kenë personat me aftësi kufizuar në godinat që do të ndërtohen, duke vendosur këtë standard në gjithë ndërtimet që do të bëhen në Tiranë. Mendoj që është një vëmendje që i kthehet njerëzve, por jo vetëm, dhe një dimensioni për të mos e parë Tiranën thjesht si një mënyrë komunikimi nëpërmjet makinës. Mjedisi që është në fokus të këtij plani, jo thjesht mbjellja e 2 milion pemëve, por edhe parqeve që do të ndërtohen dhe do të jenë të aksesueshme për qytetarët. Mendoj që dimensioni që i ka dhënë kjo bashki vëmendjes së këndeve të lodrave, por jo vetëm, por edhe këndeve ndërmjet pallateve për t'i bërë ato të aksesueshme dhe më pranë fëmijëve dhe nënave sidomos. Zonat ekonomike, të cilat vendosen në këto plan, padyshim që janë të rëndësishme. Mendoj që zhvillimi i qytetit duhet i japi një dimension shumë më të madh edhe përkrahjes ndaj biznesit, ndaj gjithashtu tregjeve që do të ndërtohen për të rritur në këtë mënyrë edhe sigurinë ushqimore, në mënyrë që të arrijmë në një standard evropian edhe për sa i përket këtij dimensioni. Mendoj që zvoglimi i njollës së ndërtimeve, mendoj që duhet theksuar dhe duhet mbajtur nën monitorim edhe ne si antar të Këshillit Bashkiak në gjithë diskutimet që bëhen për planin. Ka qenë një shqetësim i gjithë qytetarëve për të mos pasur ndërtime të pakritershme në Tiranë. Kemi nevojë për një mjedis më të jetueshëm në Tiranë, për një mjedis më të gjelbër, për një mjedis të aksesueshëm nga njerëzit dhe për më pak ndërtime, por edhe kur bëhen këto ndërtime të jenë në proporcion me mjedisin ku ndërtohen, mos jenë të pa menduara, por në ato vende ku mendohet të zhvillohet, sepse edhe në Tiranë do ndërtohet, por në mënyrë të kontrolluar dhe në mënyrë të menaxhuar ashtu sikurse e dëgjuam dhe nga kryetari i bashkisë. Unë vlerësoj që disa nga shqetësimet që unë ngrë dhe besoj këtu kam përkrajen edhe dhe diskutimet që u bën, besoj që më kanë renditur disa pyetje që unë do doja nga ekspertët e planit t'i kisha më pas përgjigjet tuaja. Besoj trafiku është një shqetësim shumë i madh i qytetarëve në të gjithë diskutimet që ne bëjmë. Unë do doja që zgjidhjen që ky plan i jep trafikut Tiranës jo vetëm në qendër, por edhe në zona të ndryshme. Është një shqetësim që vjen i përsëritur dhe mendoj që një sqarim i thelluar nga ekspertët e planit do t'ishte me vlerë për gjithë qytetarët, të cilët padyshim që kjo vjen si rezultat edhe i punimeve që po bëhen në Tiranë, por do donin që gjithë edhe qytetarët shqiptarë edhe Tiranës të merrnin vesh se si do të jetë zgjidhja përfundimtare e kësaj problematike. U tha në fjalën e kryetarit, por edhe në dokumentacionin që ne kemi shfletuar, që do të ndërtohen rreth 17 shkolla në mos gaboj, do të jepet fund mësimit me 2 turne. Do doja dija se ku janë të shpërndara këto shkolla, në gjithë territorin e Tiranës, si është shpërndarja e këtyre shkollave, dhe gjithashtu për sa i përket nuk dëgjova për çerdhe dhe për kopshte, a është parashikuar në plan ndërtimi dhe të tyre, sepse vërtet është e rëndësishme shkollat, por edhe kopshtet dhe çerdhet mendoj që janë të rëndësishme për qytetarët dhe sidomos për nënat e reja.
Dhe gjithashtu, përsa i përket, pyetja e tretë, përsa i përket transportit publik, dëgjova nga kryetari, por edhe nga materialet, që është menduar për 2 unaza, është menduar për 2 linja për autobuzat, dhe do doja një thellim më të madh për transportin publik, duke qenë se gjithmonë po artikulohet që po i orientojmë njerëzit drejt bicikletave dhe shumë mirë bëjmë, drejt përdorimit sa më pak të makinës, por duhet i sigurojmë atyre një transport publik, dhe gjithashtu një premtim që ne kemi dhënë janë biletat elektronike, çfarë do të bëhet me biletat elektronike, a do të vjen në zbatim vitin që vjen, në mënyrë që të kontrollojmë sa më mirë transportin publik dhe për ta bërë atë sa më të menaxhueshëm. Gjithashtu dhe abonetet studentëve. Besoj edhe gocat përfaqësuese të LRI-s do të ngrënë këtë shqetësim, por unë do dija a ka një zgjidhje për abonen e studentit, mund të mjepet një zgjidhje apo një përgjigje nga hartuesi të planit, apo ndoshta duket shumë teknike. Gjithsesi unë po e shtroj për diskutim, është një shqetësim i shumë trimëve dhe i shumë qytetarëve. Këto janë 3 pikat që unë do doja të ishin në seancën e përgjigjeve të ekspertëve, pra edhe njëherë po i përsëris, trafiku, si është parashikuar zgjidhja, shpërndarja e shkollave si është parashikuar, qerë dhe kopshta do të ndërtohen dhe si është shpërndarja, transporti publik si mendohet të zgjidhi përfundimisht problematikën që është me transportin publik, në mënyrë që t'i fokusojmë njerëzit që të përdorin më shumë autobusin dhe sa më pak mjetet e tjera, dhe bileta elektronike që ka qenë një diskutim i kahershëm. Ju falemderit, vlerësoj që kjo është një vendimarrje shumë e rëndësishme, ndaj gjithë këto sqarime që ne japin, na bindim për votën që ne do t'japim në fund për këtë plan, i cili do t'i shërbej brezave të tërë që do të vinë më pas. Falemderit. Faleminderit Erisa, nga Partia Demokratike, zëna Saku. Përshëndetje, faleminderit kryetar. Sigurisht jemi në një moment shumë delikat dhe shumë të rëndësishëm për gjithë Bashkinë e Tiranës. Dhe e parë në këtë aspekt, duke qenë shumë e përgjegjshme, duke qenë një qytetare e lindur dhe e rritur në Tiranë, duke qenë një profesioniste në një fushë të caktuar, e kam parë me shumë vëmendje planin që erdhi. Kam qenë prezent që ditën e parë që ju bët takimin propozuar dhe unë isha prezent në takimin e parë kur do shpalosej plani i ri urbanistik për gjithë Bashkinë e Tiranës, në mënyrë që të isha e qartë atë që do të thoja dhe qëndrimin tim të mëpasshëm. Ne të gjithë jemi dakord që Tirana tashmë nuk është më një qytet i vogël, por është një qytet dhe një bashki shumë e madhe, me një territor 25 herë më të madh. Dhe si tillë, plani duhet ishte gjithëpërfshirës. Ne të gjithë e pranojmë që plani duhet të harmonizojë jo vetëm zhvillimin urban, por dhe zhvillimin ekonomik, social të çdo zone. Pra të qytetit të vjetër të Tiranës dhe të zonave rurale. Por çfarë po ndodh? Nxitimi, paqartësia, errësira, mungesa e kohës, dikujt do t'i duket pak 1000 faqe, mua më duket shumë, që 1000 faqe, 1500 faqe, t'i shoh për 2 ditë dhe t'i vlerësoj për 2 ditë. Sepse nuk mund t'i vlerësoj vetë, sado profesionistët të jem në një fushë, nuk mund t'i vlerësoj vetë për 1 ditë ose 2 ditë, të paktën për pjesën e zhvillimit rural dhe bujqësor të zonës që i takon tashmë të Bashkisë së Tiranës. Do të kërkoja ndihmën e kolegëve të mi. Por dhe ata e kanë të pamundur. Prandaj them që ky plan vjen në një nxitim dhe një errësirë të plotë dhe totale për ta vlerësuar sakt, drejt dhe për të dhënë një mendim sa më të mirë dhe të qytetar. Së dyti këtu u tha nga shumë kolegë që plani ka kohë që po hartohet nga një grup ekspertësh të huaj dhe kombëtar, pa paragjikuar asnjë, dhe është debatuar, është konsultuar me grupe të caktuara interesi dhe profesionistësh. Më vjen keq ta them, dhe them me gojën plot dhe me shumë bindje, dhe sigurisht që më vjen shumë keq, që për pjesën e zhvillimit rural, që do të ishte pjesa më e rëndësishme dhe potenciali më i madh ekonomik që i shtohet Bashkisë së Tiranës, nuk është konsultuar me asnjë nga profesionistët e saj fushë. Ju e dini që në Bashkinë e Tiranës vepron qendra e vetme në Republikë e kërkimit shkencor dhe akademik, siç është Universiteti Bujqësor. Dhe më vjen keq që as kërkush nga kolegët të cilët prej vitesh punojnë në fushën e zhvillimit rural
nuk është thirrur për të konsultuar dhe për të marrë mendimin e tyre se si mundet që të zhvillohen këto zonat të cilat tashmë i atashohen Bashkisë së Tiranës. Në qoftë se ju nuk e keni, dhe Bashkia e Tiranës, në qoftë se nuk e vlerëson këtë potencial të madh ekonomik, është punë e saj. Mua në këtë moment duhet ta ngres zërin dhe të them, kemi në dorë një potencial shumë të madh, jo vetëm punësimi, por dhe mirëqenie, qoftë bujësore, qoftë blegtorale, qoftë agropërpunimit, qoftë dhe atë agroturizmit. Shpesh nga kolegët këtu dhe nga ekspertët dëgjova që po shpaloset një plan policentrik. Jo zotrinj, nuk është policentrik, është monocentrik. Dhe pse e them këtë? Dhe këtë e po e them me bindje të plot. Gjithë zona rurale prej 13 komunave është e braktisur nga ky plan. Nuk merr parasysh absolutisht asnjë aspekt të jetës së tyre dhe harmonizimin me pjesën e Tiranës së vjetër. Pra në çdo moment, edhe në fjalën e kolegëve të mi mazhoritar, shikoj që fokusohen pikërisht në zhvillimin e qendrës së Tiranës. Dhe çfarë bie në sy? Ajo që bie në sy në fjalën e gjithë secilit është rrugët kryesore, transporti brenda vijës së verdhë të vjetër të Tiranës, mundësisht edhe brenda unazës së vogël të Tiranës, shkollat brenda Tiranës, ndërtimet dhe lejet e ndërtimit brenda unazës së Tiranës. Dhe mua kjo më frikson. Në qoftë se ju nuk keni pasur një vizion se si të zhvillohen komunat, kjo është një minus jashtëzakonisht i madh. Prandaj them, është një braktisje totale e këtyre zonave. Unë ngrita në disa pyetje edhe në takimin e parë të DSH-n, edhe në komision. Ashtu siç i përsëriti sot edhe kolegu im i LSI-s. A do të preken tokat bujësore? Sepse këtu unë dëgjova 10 fishim ose 5 fishim i tokës bujësore. Të jemi të kujdesshëm në përdorimin e terminologjisë dhe fjalorit. Toka bujësore është ajo që është regjistruar nga Drejtoria e Përgjithshme e Administrimit të Tokës Bujësore që ka qenë në qarkë deri diku. Pra toka bujësore është regjistruar në kadastër me tapi ose me lejet e përdorimit. Pra nuk mund të as të 5 fishohet, as të 2 fishohet, as të 10 fishohet. Por çfarë mund të bëj ky plan? Mund të ruaj tokën bujësore. Dhe unë nuk e pash, edhe pse ngrita disa pyetje, nuk e pash metodologjinë se si është vepruar për të ruajtur dhe konsoliduar tokën bujësore. Ku janë hartat e ujitjes dhe kullimit? Ku është harta e ndotjes së këtyre zonave? Ku është harta e pyllëzimit? Ku është harta, pra ka një sër hartash të cilat duhet ishin ndërtuar dhe mbi bazën e tyre pastaj të shikoj harmonizimi dhe zhvillimi i këtyre zonave. Këtu u fol për disa tregje, po, edhe hartën e tregjeve nuk e gjeta. U fol për zhvillimin e 1 ose 2 korridoreve. Historikisht ato kanë qenë korridore të zhvilluara, por çfarë do bëhet për zona të tilla siç është Shëngjergji, Dajti? A keni parë në zotëri se çfarë janë ato komuna? A e dinin, a u morën parasysh, unë e bëra pyetje dhe prap nuk mora përgjigje nga ekspertët. A e din tipologjinë dhe strukturën e fermës sot shqiptare apo jo? Më duket se nuk e din. U fol shumë për një sistem të ri bujësor. Nuk mundet një plan urbanistik të ndryshoj sistemin dhe tipin e bujësor. Tipi dhe sistemi bujësor është ai që është në Shqipëri, do vite të ndryshoj, dhe ka një strategji të hartuar nga Ministria e Bujësisë, e cila është miratuar për zhvillimin e gjithanshëm të këtij sektori ekonomik. Unë pyeta edhe ekspertët tuaj, a do preket tokë bujësore me pyllin orbital? Unë s'jam kundër pyllit orbital. Le të mbillen 2000, 3000 pemë, ato të po. Nga ekspertët tuaj mora këtë përgjigje, dhe këtë ta ndëgjojnë mirë kolegët. Do të preket tokë bujësore. Dhe ky është një krim shumë i madh. Ne tokë bujësore kemi pak dhe jo më ta prekim me mbjellje të reja. Jo me pemë, mund të jetë një argument, mund të jetë në dru frutor, po jo, drurët frutor mund të mbillen, por në zonat të cilat nuk janë për hortikulturë. Më falni që po hy në terminologji. Prandaj them që nuk është i konsultuar, mos të them që është i braktisur, nuk merr parasysh një sër faktorësh dhe tendencash të zhvillimit ekonomik, bujësor, blegtoral, të agropërpunimit dhe agroindustrisë. Më vjen keq, në këtë moment unë nuk mund të them që do ta miratoj planin urbanistik të Tiranës. Do ta miratoja me shumë dashamirësi në bazë të gjitha procedurave ligjore që bashkia i ka për detyrë për ta hartuar dhe për ta sjellë, pra nuk është premtim, por është detyrë e bashkisë për të na sjellë në planin urbanistik. Mirë ishte të na sjellte 1 muaj përpara që ne kishim mundësi ta shikonim më qartë